Mirëdita, atëherë fillojm mbledhjen e ndërprerë dje për shkak të situatës kaotike në cilën ne praktikisht u gjendëm për shkak të veprimeve të përfaqësuese të opozitës dhe kryetares së komisionit, të cilët sigurisht kishin ardhur me një agjendë të parapërgatitur për mos të lejuar vijimin e mbledhjes së komisionit. Megjithatë, pa dashur të zgjatëm tek argumentet sepse dje nuk u zhvillua mbledhja, sepse të gjithë e pan dhe ishin publike, duhet kalojmë ke rendi ditës. Ju jeni të njohur gjithë me rendin e ditës sepse u ka ardhur në rrugë elektronike. Unë do doja dhe doja të propozoja një shtesë në rendin e ditës që ka lidhe me përzërbalet e pamiratuara. Nga sekretaria jam bërë me dije që është përndar përzërbal, 5 përzërbalet, fundit të mbledhjeve të kaluara, data 4, 9, 10 dhe 11 dhe 16, shtator. Kështu që në gjësë e një të gjithë dakord për të bërë një shtesë në rinjë ditës, nëse s'ka kundërshtime, ta miratojmë këtë shtesë? Ke, po... Tani në mbledhjen, më duke se të para fundit, unë kam kërkuar që të përgatitet një projekt vendim, me andë të cilit ne të heqim nga lista të dëshmitarve, njësër mjekës të cilit përbëjnë një kategori dëshmije, nga cilit ne kemi patur më për para, pra të ngjashëm ose të njëjtë, dhe që nuk besoj se do të cilin në një gjithë të re në thelbin hejtimit ton parlamentar. Kështu që nëse ndërkohë ne aprovojmë këtë çështje dhe përgatitet një projekt vendim, le ta kalojmë pastaj me shumicë votash. E dyta që dua të them është që opozita po synon që ta zvarrisë hetimin dhe ta bllokojë atë gjithmonë me alibin që kur të vijë përfundimi i mandatit të shtyrë të dhënë nga seanca plenare, të rikërkojnë sërish një shtyrje me idenë për të mbajtur këng të çështjen e koncesioneve të dhënë në shëndetësi. Dhe unë mendoj që ne nuk duhet ta lejojmë këtë gjë, duhet përfundojmë hetimin brenda afatit dhe se cila palë nëse smundemi të bëjmë një raport konsensual të përgatisë raportin e vetë. Faleminderit. Po, faleminderit zotë Koqë, absolutisht kjo është dhe qëllimi edhe i thirrjes kësaj mbledhje dhe i vijimit me ritmet e përcaktuara më përpara në planin e hetimit që po ne e kemi miratuar. Sigurisht që ky është një komision i iniciuar nga opozita, por kjo nuk jep të drejtën që po opozita të bllokojë punimet e komisionit e për më tepër të bllokojë gjithë mundin dhe gjithë punën që ne kemi bërë deri tani. Praktikisht jemi në fund të procesit të hetimit parlamentar, por rrjedhoi ne jemi detyruar nga seanca plenare, pra nga vendimi i seancës plenare, për të vijuar. Kjo nuk përshton në asnjë rast prezencën e opozitës, më ne kemi thirrur gjithkohës, e kemi ftuar gjithkohës, edhe dje në një konferencë mbajta, jo u kam bërë ditur që ne kemi dëshirë që të jenë prezent, ne nuk duam që të bëjmë një komision pa kolegët të opozitës, por kjo nuk mund t'i bivendoset detyrime ligjore kushtetuese që ne kemi për të vijuar me punën e komisionit. Agendat partijake janë agenda partijake, agendat parlamentare janë agenda parlamentare dhe ne jemi këtu si deputet të Kuvendit të Shqipërisë për të respektuar agendat tona parlamentare. Janë të ftuar gjithë kolegët të opozitës që të bëjnë të njëjtën gjë, por sigurisht nuk varet nga ne, ne kemi në dorë vullnetin tonë dhe për këtë jemi këtu. Po zoti Gjoxhi. Po faleminderit kryetar. Thjesht u mora fjalën për procedurë, mbas përfshirjes, pra që ne votuam përfshirjen e pra ndryshimin në rendin e ditës, kushtuam dhe miratimin për zërbalet, përpara se të fillojmë me dëshmitë e dëshmitarëve që ne kemi thirrur sot, do të kërkoja që të miratojmë këtë për zërbalet, pastaj të vazhdojmë me dëshmitë. Faleminderit. Jemi dakord gjithë për ta shtuar këtë pikë të rendin e ditës si fillim. Jemi dakord. Atëherë po, pra të do të flisja, unë në diënjin time, por të më korrigjojë sekretaria, ne kemi marrë një vendim kësaj natyre. Pra në mbledhjen e para fundit, ne vendosëm që mos trasim mjekët më tej dhe morëm dëshmi një nga dëshmi, vetëm dëshmi publike që kishte bërë një nga mjekët,
e morëm si provë dhe administruam. Ndërkohë që vendosëm që mos t'i thrasëm mjekët e tjerë. Urdhër. Ok, nëse sekretaria konfirmon që nuk kemi marrë vendim për këtë gjë, sepse ndjenjën time kemi marrë vendim që mos të vinë mjekët tjerë, dhe kjo ishte arsyeja pse ne administruam një dëshmi publike dhe vendosëm që mos t'i marrim të tjerët, megjithatë ta lëm në fund të mbledhjes në mënyrë që ndërkohë sekretaria të shofi të verifikojë nëse kemi marrë këtë vendim apo jo që mos përsërisim vendimin. Në parim jam dakord. Me sa mbaj mend unë, ne kemi rënë dakord në parim që bashkë me kolegët e opozitës të vendosnim që të mos thirrëshin më si dëshmitar. Por mendoj që projekt vendimi kërkon emra konkret dhe do thuhet hiqen nga lista dëshmitarve filani, filani, filani. Mirë, atëherë miratojmë për zërbalet, për zërbalet që shtuam. Ti je dakord? Faleminderit. Atëherë kalojmë ke pika 2 e rendit ditës, thirrja e dëshmitarit Gentian Opre. Ka ardhur dëshmitari? Atëherë presim 2 minuta sa të ngjitet dëshmitari. Atëherë vijoj me zotin Opre. Faleminderit zotë Opre që jeni prezant dhe po jep një kontributin tuaj si dëshmitar në këtë proces hetimor. Paraprakisht do dua t'ju bëj me dije disa detyrime dhe drejta që keni si dëshmitar, pra ndjesinë e dëshmitarit në këtë proces. Së pari, ju lutem sekretaria më jep një çik formulën e betimit. Së pari keni detyrim mbas ligjit për Komisionin Hetimor dhe kodin e procedurës penale që të bëni një betim përpara komisionit. Unë do t'ju lexoj formulën e betimit dhe ju do thoni në fund betohem. Formula e betimit është betohem se do them vërtetën, gjithë vërtetën dhe mos them asgjë që nuk është e vërtetë. Betohem. Faleminderit. Ndërkohë që në zbatim të nenit 16 ligjit 88-91, keni të drejtën nëse e vlerëson dhe gjykoni në këtë seancë të keni mbrojtjen nga një avokat, mbrojtës ligjor. Nëse doni të shfrytëzoni këtë drejtë, ose jo, duhet nga bëni me dje. Ja. Faleminderit. Njëkohësisht duhet ju bëni me dje që keni të drejtën të bëni deklaratë
të kontekstualizuar... Ka mundësi dalësh me çikur jashtë, të lutem, dil pak për jashtë. Kujdes me gjuhën. Çaj kushti ti më? Po si? Kujdes me gjuhën, ama ulet. Po si e nisi mbretje më? A të vjen turp ty apo të vjen turp? Unë aty te dera ti më. Po sa bëjmë ashtu me dar. Qetso. Kush je ti më? Qetso. Kush je ti më? Zonjë. Nuk je kryetar këtu dhe ti nuk e drejton këtë komision. Unë te dera ti guxon nis mbledhjen? Se klith. Unë te dera ti guxon nis mbledhjen? Se klith. A je normal apo si je normal? Se një njeri normal nuk i bën këto. Flit në mënyrë normale. Një njeri normal do ulesh ta drejtosh apo të përtasësh? Tani u mbyll atë mikrofon. Jo ulë jer. Mbyll atë mikrofon dhe të vit turp. Të vit turp unë te dera, kolegët e dera ti nis mbledhjen. Turpin tim. Do të vit turp po them. Ulu qetso. Do të vit turp ty dhe të vit turp gjithë këtyre deputetëve. Qetso, qetso. Që nisin mbledhje kolegët aty te dera. Qetso, se nuk e di ku rrin kolegët, se nuk merr. Kolegët e dera edhe nuk e kam iden fare, ose s'merr më pjesë. Kolegët e dera dhe di shumë mirë. Jo se di fare këtë pjesë. Nuk kam këtë punë. Do ulesh drejtosh mbledhjen apo do? Ore se ç'a bëj unë, duhet gjë të fare. Por ti mos u sill si e fortë. Por ti nuk mundet në asnjë mënyrë ti të nisësh. Do sillesh si kryetare. Do sillesh si kryetare apo do sillesh si po turpi madh, janë kolegët e opozitës aty te dera. Se vërtet se mendon se mendon se ti vërtet dhe do na bën presion. Unë aty ti të nisësh. Mendon se përditura jote na bën presion. Mos i juve, mos i juve. Se vërtet, unë aty te dera. Ç'a do të tregosh me përditurën? Me përditurën ç'a do të tregosh? A keni fjalë apo s'keni? Ça do të tregosh? Ça do të tregosh? Jo më e përdorur se ti s'ka këtu. Do të thonë që dilni aty. Ti e përdor. Ti e përdor. Do të dilin broni kolegët. Jo kolegët, kolegët që hedhin Molotov nuk i mbrojmë ne. Ti dalësh ti. Dil. Jo, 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 mos lëviz. Jo, jo, s'lëvizti. Ore jam unë kryetari. Jo, jo, kryetari ulu. Ulu. Ulu, ulu drejtori. Jo, sa marr vendim komisioni këtu. Nuk je ti pronarja. Nuk je pronari komisioni, ulu. Ka mundsi ti. Jo, jo, zotëri, ti do rish aty. Ktu vendos komisioni, nuk vendos kryetaria. Ora jam të rezi, jam shumë të rezi. Po, kryetari ulu bëj kryetari. Mos bëj si efort. Jo, jo, zoti Hopre i thirrë dhe jam proces pyetje, nuk lëviz nga aty. Ka mundësi të lutem? Nuk lëviz nga aty, zoti zotri, merret vendim nga komisioni, jo nga kryetari. Komisioni, ma. Komisioni është ja i gjithë. Jeni gjithë ignorant juridike. Kujdes me gjuhën. Kujdes, kujdes me gjuhën. Ti bëni gjithë kresat gabim, ka mundësi. Kujdes me gjuhën. E para du t'ulësh, mos rrin këmbë se nuk jeni nuk je në bar kafe. Nuk je në restorant që të rrish në këmbë. Dëshmitari të dalë se kemi jo, për procedurë. Dëshmitari nuk lëviz nga aty, se është i thirrur. O zotri, nuk dëgjon thirur... ti. Jo, jo, dëgjon muaj, patjetër që dëgjon. O zotri, po, ka mundësi dalë se kemi jo, procedurë. Dëshmitar, jo zotri. Procedura. Jo, je duke prishur mbledhjen. Zonjë, je duke prishur mbledhjen. Kemi për procedurë të dalë dëshmitari. Jo, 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 s'ka lidhje, dëshmitari është. Dalë dëshmitari se ka për procedurë. Bëje kërkesën. Ju vi turp ju vi. Bëje kërkesën. Ju vi turp ju vi. A më le me këto fiksha. Kërkesa nuk bëhet se dëshmitari hyn e del sa. Ke dy mikrofona, fikë njërin. Ç'a duhet ty se sa kam? Ka mundsi dalësh dil për dil. Jo, jo, zoti Hopre nuk lëviz nga aty pa marr vendim komisioni. Kërkesat procedurale hidhen në votë. Bëje kërkesën procedurale ta dëgjojmë. E kemi hapur mbledhin, e kemi hapur mbledhin. Ti vazhdo rri atje. Jo, e hapim ne. E hapim ne kur mungon. Kur mundon kryetari jam unë. Ua njeriu për pak delir ja ku e keni. Mos u merrni ti sot Petrit. Lere se po flet njëri. Për pak delir, nuk e kupton që do jetë i pari, do jetë i pari që do ta haj nga gjithë këto. Mirë shqetësohesh. Nga gjithë këto kolegët këtu dhe ato që janë këtu. Mirë shqetësohesh. Kujdes me duart se jo, më shqetësoh. Lej duart se dil se kemi mos harroni si ishim edhe para 10 ditëve. Qetso. Zoti Hopre, lutem se kemi jo, procedurë. Nuk ka asnjë mundësi pa marr vendim. Merret, këtu merret vendim. E kam hapur gjatë se mungon te kryetar. Të dali kryetari sepse nuk ka nisur mbledhja. Mbledhja jo, jo, nuk nisur jo, te dera, ju nisi mbledhja. Ka nisur. A jeni normal apo jeni? Jemi mbledhje. Po sjeson gjithë kryetaria parlamentit aty juve disi. Kemi nisur, e kemi nisur. Po ç'a jeni? Je ftuar se do të zonë. Çapo bëni? Unë jam në pesë sikur sapo erdhe nga pylli. Unë aty te dera ti je në komision këtu as një mjet të selia. Po ja pra ku je? Po ja ku je? Po politik ndaloni deputetët. Hajde më ulo bëje. Po bëje pra mbledhje. Po se vërtet mo zonj, se vërtet. Po se vërtet. Hajde vazhdo. Nuk je të selia po të dil për jashtë se kemi bërë me njerëz që flasin në mënyrë të zgjuar. Po nuk dalër si thuti. Zoti Hopre, të... ka mundsi dil për jashtë se kemi për procedurë. Për procedurë bëj kërkesën. Mos mos mos
mos umbulo mbas atyre që duhet jenë dëshmitar normal në një komision hetimor. Normal është, zotëri burrë. Nuk e nisur mbledhjen, mbledhja nuk nisur, nuk jam mund të dera. Nuk e vendosni kur nisur. Po sigurisht e nisun se janë kryetare. Jo, e vendos komisioni. Dgjoj, ti ke shumë komplekse zotëri. Ti mendon që duke ardhur këtu mund të bëhesh drejtues. Ti nuk e kupton që me aq shumë abuzime sa ti ke bërë, ti do jesh i dyti në radhë që do shkosh atje ku ka shkuar ai miku i yt i Lirbeqa. Kështu që ti nuk mbulon dot gjithë. Ti nuk mbulon dot gjithë abuzimet. Duke menduar që do vish tut marrësh dhe timin e këtij komisioni. Nuk i bën dot kërkuit. Harroj këtë gjë. Vetëm po ta tregoj. E jo mos ma tregosh, s'ma tregon dot ti. S'ma tregon dot ti. Kështu që vazhdo drejto komisionin. Po. E hap patjetër kur mungon kryetaria. Kur mungon kryetaria, jo s'është konfirmuar asgjë, po fare. Përkundrazi, është konfirmuar mos pjesëmarrje. Zoti Opre, dilni për jashtë. Dhe ju lutem, po mos lejimi i komisionit. Zoti Opre, kemi procedurë, lutem dilni për jashtë. Lexoj WhatsApp-in, çka keni shkruar dje? Zoti Opre, dilni për jashtë. Zoti Opre, ju gardat lutem. Ju merrni urdhra vetëm me vendim. Ka mundsi ta nxjerrësh dëshmitarin, lutem. Jo, zonj, pse intimidon dëshmitarin? Gardat lutem nxjerr dëshmitarin për jashtë, meqenëse dëshmitari do të gjatë drejtë drejtë poli me tik dëshmitarin. Zoti Opre, gardat lutem nxjerrë për jashtë dëshmitarin. Dëshmitari është proces pyetje, nuk lëviz pa Garda, jam unë kryetare dhe kryetarja urdhëron. Jo. Kryetarja drejton. Zoti Opre, di për jashtë mos u bëj pal. Komisioni, kryetarja bë kërkesa. Nuk vendos kur e hap dhe kur e mbyll. Komisioni që është aty prezent. Komisioni më vendi. Ekizit von gardën aty. Ky nuk është komisioni kryetarës. Jo, garda nuk lëviz, zotri. O zotri. Të lutem mos u bëj pal. O zoti Opre, di më. Zotri, i gardës. Përgjithsinë për këtë që themi marrun gjithë. Garda ka mundsi kryeni urdhrat? Nuk jemi zonj, nuk je pronar komisionit zonj, nuk je pronar e komisionit. Nuk je pronar e komisionit për jashtë, me shkrujtare komisionit të timorë. Vendimet meren me shumit zvotash. A, e duan kur... Nuk e duan të përhershëm kur vën gardën te dera, e duan hetimor. Ka ligj për këtë punë. Ligji thotë vendimet e ndërmjetme merren nga jo zoti Opre. Garda, nxirrni dëshmitarin për jashtë. Po ju shpjegoj. Ligji për komisionin. O zotri, zoti Opre, edhe të gardës, zotri gardës, duhet kuptosh, ligji për komisionet timore përcakton që merren me shumicë votash vendime. Ligji për komisionet timore thotë që gjithë deputetët duhet të jenë. Ju lutem shumë. Ju lutem shumë. A ka mundsi o garda i merr jo, garda, i urdhrat jo, nga kryetari i komisionit? Jo, nuk i merr. Garda, urdhrat i merr nga kryetari i komisionit, nuk i merr nga nën kryetari. Nga komisioni. Që ka dëshirën e madhe të bëhet kryetar një ditë. Nga komisioni. Ka mundsi garda. Komisioni s'ka marrë si vendim. Po pse mos çaje pronar komisionit? Garda, të dali se kemi procedurë. Komisioni ka marrë vendim që dëshmitari të ketë këtu. Të marrë vendim të kundërt, na bëj kërkesë procedurale të marrë vendimin të kundërt. Po tash ti po. Po tani lexoj çik rregulloren. E kam lexuar. Kam lexuar ligjin totale. Kam lexuar ligjin. Garda dilni. Unë nuk lexoj rregulloren. Garda, ti je me urdhër nga kryetari i komisionit. Nuk je me urdhër nga kryetari, je me nga komisioni. Dilni për jashtë. Ti u vit turp ju. Nuk e kuptoj pse rri aty. Po mbroni vjedhjen. Po mbroni krimin. Lëviz mos rri aty. Po mbroni vjedhjen dhe abuzimin e 200 milionë eurove. Dhe flet sikur sapo po vjen nga pylli. Jo, si nuk të vjen turp, se edhe ti merr turp. Në komisionin e komunikimit. Deputetët aty. Ruaj etikën e komunikimit. Në komisionin. E kuptoj që jeni të frustruar, po nuk është halli ju kryetare. A ti nuk do të thoni ju vetë ti kaq të frustruar për punën tuaj apo për të bërë këtë? Vazhdoni kështu se e keni në rregull, po komisioni nuk e merr dot pe ti zonjë. Buxojën patjetër se më e ligji. Ai kompleksi i inferioritetit. Më e ligji. Do të bëhet dy ditë kryetar. Guxoj se ma jep ligji, ma jep ligji. Jo, nuk ka jep ligji, unë të dera ta jep ka ligji. Ke shkelur, rëgulloren. Merë më pas, me mua, po vazhdo. Di për jashtë. Jo, nuk dele për jashtë. Se garda, ka marrë vendim. Mbledhja mbyllet. Komisioni ka marrë vendim. Për jashtë, direkt. Jo. Mbledhja mbyllet me vendim komisioni. Ka mundësi? Zotri, ti nuk vepron asgjë se këtu nuk ka asgjë. O zotri, as kaos. Ti s'ke punë fare këtu, me vendimin e komisionit merremi ne. Përgjithësit për çfarë ndodh këtu i kemi ne. Garda ndërhyn vetëm kur ka dhunë. Largohu nga aty se dëshmitari është duke u pyetur. Kaq, dëshmitari ishte në proces pyetje. Ishte në proces pyetje. Ndërhyjt ju, tani hajde ndrejtoje mbledhjen, çfarë kërkesa procedurale ke? Ta gjykojmë marrë mendim. Të dali dëshmitari për jashtë. Jo, dëshmitari zdel për jashtë. Dëshmitari të dali për jashtë. Mbledhen se prish do ti. Mbas gent janë opres do mbulohesh. Mbledhen nuk e prish do ti. Mbas gent opres do mbulohesh. Ti ke ardhur për prish mbledhen. Ti ke ardhur për prish mbledhen. Mbledhen se prish do ti. Mbledhen nuk e prish do ti. Dil për jashtë. Rregulloren e çfarë aty ku duhet, sa seri ti. Se nëse kam shkel unë rregulloren e çfarë diku tjetër, jo këtu. Po te sekretari i përgjithshëm. Aty ku duhet. Ta garda nxirë për jashtë. Jo, nuk del ai. Jo, s'ka vendim komisioni për këtë punë.
Kur të marrë vendim komisioni, mund dalje. Ka drejtim, po ka vendim. Vendimi nuk i merë kryetari. Jo, jo, sësht, nuk është komisioni Albana Vokshi. Ky nuk quhet komisioni Albana Vokshi. Nuk ka komision Vokshi këtu. Jo, nuk vi, ulë ka komisioni dera, kam qenë në 11 pikë të dera. Qa do edhës të voti? Qa do edhës të voti? Ma aftu i ti qa do edhës? Ne mi duke pyetur. Qa do edhës se s'ka njës mbledhja? A kishe kërkes për qytë reale? A kishe kërkes për qytë reale? Edhe pas taj që e diktu. Ka njës mbledhja? Ti ka me prish mbledhja? Qa do një betë bërë? Ti s'do me bo mbledhja? Jo, pra, nuk e hap dot. Ti nuk do me bo mbledhja. Ti s'hap dot mbledhja, ku unë jam të dera. O zonj, që se përgjigjit, përgjigju kësa që themun. Vetë ju vi turp juve gjithve, që e shkonim brapa një njeriu që ka komplekset e tia. Ju vi turp juve. Zonj, ti ke hapur ta prish mbledhjen, se ti s'do të bësh mbledhje. Dëshmitari të dali. Dëshmitari do rria aty. Ti ta hapi mbledhjen. Dëshmitari do rria aty. Ti nuk hap dot mbledhje. Unë kam hap gja mbledhje, kam marrua jo, po vazhdo pjesën tjetër. Mbledhja është hapi er. Vazhdo me pjesën tjetër. Vazhdo. Jo, jo, unë s'prish mbledhje. Unë s'prish mbledhje, s'kam dorë kur. Ika sepse unë nuk rri me njerëz, unë nuk punoj me njerëz që sillen si rrugaç. Unë punoj me... Ku ti thua rrugaç ti? Ku ti thua rrugaç ti? Të të vi turp të të vi. Të të vi turp të të vi. Si ku ti thua ti që sillen? Ti juve jeni rrugaç që bëni këto veprime. Juve jeni rrugaç. O zonj, keni lloj, keni lloj të qetësohesh. O zonj, i dyti do të të vi ty e Tiranës së gjithë të tjerëve. O zonj, keni lloj të qetësohesh. Ja keni për ta parë. Ju lutem sekretaria, lajmëroni një ambulancë këtu, ka nevojë emergjente, ju lutem. Çfarë shihni më, jeni mbaruar totalisht. O zonj, keni nevojë të qetësohesh, nuk jemi mbaruar. Keni nevojë të qetësohesh. Ju do na bëni me panë. Të mbaruar. Nuk jemi, nuk jemi. Oj, mbylli çik mikrofonin. Ju i të tani të mbaruar. Jo, mbylli çik sa jam duke folur. Jeni një të tjerë, keni nevojë për ndihmë, keni nevojë për ndihmë mjekësore urgjente, o zonj. O sekretaria, ju lutem njoftoni ndihmën mjekësore, ju lutem. Nuk e hap ti mbledhjen, po ta them edhe një herë. Dil për jashtë. Njoftoni urgjencën, ju lutem, sepse do jetë vonë pak më vonë. Isha aty, a isha aty? Isha aty. Ju gjunë forcës njëfti. Ju s'keni argument, nuk i thash kujt rrugaç, i thash silleni si rrugaç. Pra të sillurit si rrugaç. Garda dhire dëshmitari se kse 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 kse. Lëviz, farë, garda... Hapet normalisht, në gjire të shpitarin. Dhe kiri kujtese nuk... është hapur, mledhja është hapur. Gjire të shpitarin, për jashtë, a e kipur të syrë. Mledhja është hapur. Kene loj për qëtësus. Si mua mu pengon gjithë deputetët për jashtë... Si ka penguar njëri, i ka penguar sjellja vetë. I ka penguar Molotovi. Molotovi. Molotovi i ka penguar, Molotovi. Si ka penguar deputetët. O, jo, ti nuk lëviz, o, nuk e di çfarë po bën aty. Po çfarë po rrin aty erë, se s'po të kuptoj. A ka në një moment dhunë këtu, s'po të marr vesh. Mirë do ishte këtu të mbrojë mua, se shi çfarë po ndodh, po ti rri aty, po çfarë po bën aty? Dhunë ka. O zotri, çfarë po bën aty, s'po të marr vesh. Dilo zotri, se s'ka as element dhunë këtu. Se ç'bëjmë ne me dëshmitarin, është çështja jonë. Është çështja jonë. O zotri, ke nevojë të qetësohesh. Seriozisht. Unë i trajtoj. I trajtoj si çdo ligj. Dashamirse, ke nevojë të trajtohesh. A do vazhdosh lëvën apo nuk je mirë? Mirë, jo ke nevojë. O koleg, koleg deputet. Shikon, s'e kam tjetër. Pa merr. Do hedhësh këtë. O sekretaria, po njoftoni një ambulancë, si lutem. Koleg deputet, duket qartë që kryetari ka për ta prishur lëvën. Nuk ka ardhur për të bërë mbledhje. Po, seriozisht çik, vetë lëvizni çik, se na lini të bëjmë mbledhje. Do dali dëshmitari se ja, kemi dëshmitari, procedur. Harrojës delaj, po bëni në i zidhe tjetër. Keni në i... A keni në i variant B? Keni menduar? Thërisni ca minore në t'i vëzjarin në kuvëndit. Thërisni jo, ca minore. Këto i prishet. A, man, o plarend. Këto i prishet. Keni bë... Do bëni në i gjë tjetër. A keni vendos me bë gjë tjetër. Ju keni arme e prish mbledhjen. Ti ki kujdes. Ja, presion.
në punë civile. Ti ki kujdes. Ja, ai është në punë civile i shtetit. Të mos ndjekësh, të mos ndjekësh. Jo, ja, ndjek kënd. Ai ndjek komisionin e timor. Vetëm drejtës, por jo, jo, nesër pas nesër do vendoheni për këtë. Po, ja, presioni i hapur. Ja kryetari i komisionit, bë presion i nën punë publik. Ai është në punë publik. Jo, jo, ti fermo presion. Po kush e timor? Ore, kush e timor? Kush e ti? Ai do përballet me ligjin. Ai do përballet me ligjin. Sepse po shkel urdhën e kryetarit që drejton. Kryetari është asgjë. Kryetari është asgjë. Kryetari është askush. Kryetari është askush. Komisioni është me ligjin. Patjetër, ai që merr vendim. Kryetari i cili uzurpon punën dhe e kthen private, nuk është askush. Ti do me e bo komisioni vokshi, po nuk është komisioni vokshi ky. Ky është komisioni opozitës, hetimor. Do jeti jo, nuk është komisioni hetimor. Nuk është opozitës. Po është komisioni parlamentit Shqipërisë. Ky është komisioni i kuvendit. Ky është komisioni i kuvendit. Ti do ta kthesh personale, sepse ti ke qëllime, ti ke qëllime për rezultatet e caktuara, sa e the di. Po sepse ju kanë thënë. Jo, se mbulojmë. Firmat private që kanë humbur parat. Tu, tu. Duke bërë analiza duke i bërë shteti. Tu je deputetët. Ti nuk merdoni atyje, çfarë nuk vjen ato. Ti nuk merdoni atyje, i bëjnë pa ato analizat me para. Se nuk doni që ti bëj shteti falas. Ama, no Petro, mos një pallat një vot, Petro, po, po. Mos u zgërdhiti, mora veshti. Petro, shkoj qik të një pallat një vot. Shkoj qik të një pallat një vot, lutem. Do vijosh drejtimin, zonjë, apo të vijojmë ne? Se kemi, nëse ke jo, jo, prishur, do hapet mbledhja një herë, zotin Dreca. Është hapu, ja, që bënë me jemi. Të lutem, dil dëshmitari, sepse do hapi mbledhje si pas procedurës. Të lutem. Ne kemi hapur oborrin e Surelit. Oborrin e Surelit. Ne kemi hapur mbledhjen. Tani po varet nga ju kjo çështje. Se po ta kishte lënë ligjin dorën tuaj. Po ta kishte lënë ligjin dorën tuaj, sot do ishte djegur dhe parlamenti. Nuk varet nga ju. Ju vetëm kshu dini. Ju dëni vetëm Molotov, ju njifti vetëm gjunë e Molotov, si fti gjë tjetër. Po ja që ligji nuk e ka, ligji e ka rregulluar se kur mungon kryetaria se ka agjendat partiake. Jo, smungova, isha jo, te dera, mund vengoje ti, ka mundsi fillojmë mbledhjen tani. Ka mundësi, o zoti opre, dilë se do fillojmë mbledhjen, do fillojmë procedurën. Dilë se do fillojmë mbledhjen, dilë lutëm. O sekretaria, njoftoni ndimën mjekësore, lutëm. Ka nevoj zonja këtu për qetësus. A, mani lirë, të daleje me folë? Seriozisht, të daleje? Shko. Po hesht, po shikoj pak vete në pasqyrë. Kur përdoret njeri u kështu si përdoret ti, lutem. Je grua. Kur t'japi, kur të japi leje, atëherë folti. Duhet të të vi shumë rëm, se je grua. Edhe të ka dhënë një detyr dhe këtu në komision. Po bon, e besoj e di qa detyret ka dhënë. Apo jo? Je deformuar frikshëm, për të qënë grua, je deformuar frikshëm. Qetëso, mbushu me frymë. Ti ki kujdes me ato që thua. Dëgjoj mua. Ki kujdes me ato që përdorin për zhurmë, për ato detyrë kanë marrë. Nga ana shëndetësore ndihem shumë mirë. Është e kundërta me ju, zonjë, keni nevojë për ndihmë mjekësore, seriozisht, për të mirën tuaj. Po, tani nxirr dëshmitarin edhe të vazhdojmë mbledhjen. Bile më shumë se për ndihmë mjekësore keni nevojë për trajtim të thelluar. Do ta shohim. Një lloj kemi. Do ta shohim rrogën. Dështimi i protestës pas ka marrë jashtëzakonisht keq. E prandaj po i bëni edhe këto. Di pse është e çuditshme? Prandaj po i bëni edhe këto se ju ka dhënë të merri nga protesta. Nuk është dështimi vetëm. Ju e janë bërë dështimin e parë, mos harroni. Duhet të ishte mësuar tani. Vetëm mesazhin e parë keni marrë. Akoma nuk jem mësuar me dështimin e parë se do na keni përballë do na keni. Të gjithë që kanë abuzuar. Duke nisu nga ato kjo që ende s'ka shkuar burë, nga Indi Rama, Ogeta Manasin Liu, ishte agonia, nga qitë, dhe duke vazhduar dhe të kjo që jeni këtu, që nuk ka ma askuqirë, të këndoj këndën e lampë mirës, për bando në keni, jeni e ligë të kaluarës, ty si zhurë mu së në mbledhje komisionit, kriminale që këtë vënë e më një, aty në dojë drejtojnë, aty në dojë drejtojnë, organizatës kriminale, elegancën e të qënit krua, rupani elegancën e të qënit krua, të paktën vetëm këtë mund mundohesh të rua, se të tjerat kanë një në kohë, të paktën elegancën dhe etikën. Kolegë, duhet të vitur. Unë mendoj që në këtë kushte puna ka vendosur. Ja, ardhur prej teje që të njeh gjithë Vlora ama no zot. Jo vetëm Vlora, jo vetëm Vlora. Jo vetëm Vlora. Koleg, në këto kushte ku na ka vendosur kryetaria e komisionit. Jo, nuk e vazhdon ti, mos e vazhdon dot ti më mbledhjen, jo. Nuk e vazhdon dot mbledhjen. Dëshmitari nuk pyetet dot, se shive çfarë presionit hapet. Jo, jo, mbledhja duhet hapet normalisht. Kryetaria jo nuk hapet mbledhja. Kryetaria te dera ti jam mbledhjen. Po ti nuk do të vazhdon dot se çfarë komisioni, komisioni ka marrë vendim. Po nuk do bësh kur kryetari, po ta akoma nuk e ke kuptuar. Faleminderit shumë po se dua. Po nuk do të lën ato të tu po. Nuk e dua, nuk e dua, faleminderit. Po nuk të lën më, s'do të lën. Patjetër, patjetër, po nuk dua. Ta kanë shkruar fatin, ti kush më kupton? Çuqëri më mirë. Sillu në bazë të rregullore. Jam shumë i qetë me fatin që më kanë shkruar të mirë sesa ju.
s'ka problem. Un jam një organizator dhe pranoj fatin tim. Në bazë të kushtetutës, në bazë të rregullores. Po nuk vetëm ti nuk ka dot kushtetutën, ju s'e keni votuar kushtetutën. Ti nuk ka dot mbledhjen unë të tëra. Ti ja mbledhjen drejt të spitalit. Ti je ti fond të spitalit tri ku. Ti sa po do shkatuar kushtetutën, ti flet për kushtetutën. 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 Nuk i bën aty mikrofonin e prishë. Ti prishë patjetër. Edhe për këtë do marrësh mazë disiplinor, ti je e qartë për këtë gjë. Po po, e ora ty, e ora ty. Ti nuk merr dot fjalën me dhunë, o zotri. A ke ardhur për të mbledhjen, a do të bësh mbledhje? Ti nuk merr dot fjalën me dhunë. Të dalin në spitalin të nisim mbledhje. Po për të mbledhjen, ajo nuk ai. Ai do spitali është me vendim. Kam qenë aty te dera. Ti duke e ditur që garda po na pengonte se ishte vetëm ekonomi aty. Unë nuk kam lidhje me garda. Unë nuk kam lidhje me garda. Ti duke e ditur që garda, unë nuk kam lidhje fare me garda. Ti zoj ekonomi, pse nuk fole që ishte albana? Nuk kam lidhje me garda. Garda ka urdhrat e veta. Se pranove ti ligjin e vetë unë te dera. Fiksuar dëshmitarin, ligjin e vet. Kërcënuar të shmitarin. Të lutem të ashti. Të lutem. Unë të dera ti. E antari dhe kryetari të kësi komisioni. Duke e kërcënuar dhe fiksuar të shmitarin. Tani. Si, unë? Ja, ja, unë të shmitari do mbaj përgjegjësi. Po, që nuk ka dalë kur kryetaria komisionit sepse e urdhëron të dalë sepse nuk ka vendosur për dalje. Edhe ju do mbani përgjegjësi. Nuk ka vendosur sjelljen e dhunën e ushtruar sot në komision zonjë. Me vendim përgjegjësi ligjore. Sipas rregullore, sipas ligjit, kur të nisi mbledhja, atëherë thirret dëshmitari. O, zonjë kryetare. Jo, do flaren drejtë, ajo vë rjesht juve. Do bësh mbledhja apo jo? Edhe pastaj filloni unë aty te dera. Kush jeni juve më? Të dalë dëshmitari. Jo, dëshmitari s'del. Se jemi proces pyetje. Po ndërkohë ti mund bësh kërkesa vetë. Mbledhja s'ka hapur akoma. Është hapur gjatë mbledhjes. Po nuk ti bëj ty kërkesa aty unë zotri. Do të bësh komisionin. Do dalë dëshmitari as komisionit. Jam unë këtu hapu mbledhjen. E kam me ligj. E kam me ligj kryetari hap mbledhjen. Kryetari drejton mbledhjen, kryetari mbyll mbledhjen me lezo ligjin. Kur është? Kur është? Ku mungon? Ka zëvon kryetar. Tani e. Tani e. Kryetari. Po ju ra prapë skenar. Do dalë dëshmitari. Do dalë dëshmitari. Do dalë dëshmitari. Do na japësh arsyen. Dali. Ose hap dot më pa mua. Është hapur gjatë. Se hap dot më. Është hapur, ka mbaruar. Ky moment procedural ka mbaruar. Tani ka lëkë momenti tjetër për gjë. Jo, jo. Ti dëshiron ta hapësh. Është hapur më gjatë. Kemi marrë vendim. Dëshiron ta. Madje kemi miratuar edhe për zërbalet. Kemi miratuar edhe për zërbalet për këtë gjë. Kemi miratuar po sipas te, sipas te, po patjetër. Patjetër, sipas te. Jo, sapo e filluar. Jo, jo. Bëri deklaratën betimit, ai është proces pyetje. Që dalja e jashtë do të marrin vendimin. Na jep, kemi filluar procesin pyetjes në. Po. Kjo hapi o borën e surelit. Nëse e quani kiosk të gjën, nëse ku vendi është kiosk për ju, kemi hapur kiosk në Lësisë. Nëse kiosk është kiosk në Lësisë, ja ja gatro i ka trembur protesta, duan ti marrin gjitha dorë. Nëse ti e konsideron kiosk, pse ke u, pse ke ardhur? Ti keni dorë gjitha drejtimet. Nëse ti e konsideron kiosk, ku vendi pse ka ardhur? Mund të lëvizësh. Jo, ti the, pra hapët kioskën. Ne kemi hapur mbledhjen e komisionit një morë. Se mungon të kryetarja, e vjen zërë... Me gjithatë, kryetarja është në ko. Është në ko, s'ka ndodha asgjë, vazhdojmë. Vazhdojmë. Lutem, me lexoj ligjin. I kam lexuar, e kam lexuar. Gjas me mban vete po juris. Po nuk di as ligjin ta lexosh ashtu siç duhet. Patjetër. Faleminderit. Ja një inxhinier, kam pritur që një inxhinier më tregojë. Me ato vendime të atij inxhinieri që ke marrë. Ja një inxhinier do më tregojë ligjin mua. Po ju e ke lexuar keq, i lexon keq se ti lexonte mirë. Sigurisht më do pyes inxhinieri se si lexoj ligjin. Tani do bëni mbledhje apo si e keni hapur? Mbledhja të dalë dëshmitari, jo, dëshmitari s'del, është proces pyetje. Mbledhja do hapet. Është në proces pyetje. Po nuk është proces pyetje. Nëse kanë kërkesë procedurale, bëni si më si. Po bëni më kërkesën, çfarë kërkesa ke? Jo, më jo. Nuk ta bëj kërkesën. Komisionin më ju mua. Nuk ta bëj ty, komisionit. Po e bën po mbledhja si më si. Po se thu ti? Se thu ti? Un aty komisioni merr vendim, ka marr vendim. Po nuk e ti nuk i bi vend. Jo, asi se uzurpon dot. Shumica vendos, shumica vendos. Po aty gardën te dera. O sa kam vendosur gardën mos e svarret garda nga unë më. Svarret garda urdhërua pretesa garda... dëshmitarit jo, sensorë. Jo, garda nuk varet nga unë. Mbledhja është hapur akoma ti lë dëshmitarin brenda. Dëshmitari ka filluar procesi është betuar. Jo, nuk hapet mbledhja pa qenë proces pyetje është betuar. Lexoj ligjin, lexoj ligjin. Është betuar zotëria. Lexoj ligjin, del në jashtë vetëm nëse ka një vendimarrje nga komisioni. Ka që thjesht. Lexo ligjin para se të vishin komisione. Tani do të bësh mbledhje apo ka për ta prish mbledhjen? Jo, ka ardhur erdha për të hapur mbledhjen. Është hapur mbledhjen. Po erdha për të hapur mbledhjen. Është hapur mbledhjen. Jo, jo, nuk hapet mbledhja unë te dera. Ka kohën hetimin e komisionit. Vazhdo, çfarë do ku të tezesh? Jo, pra jo. Jo, pra nuk hapet mbledhja, unë te dera ju hapni mbledhjen. Po pse bllokoni prishin komisionit? Ore,
Po do t'i shkojmë deri në fund, ju votoni. Votoni ta drejtoni. Jo. Që të bëni si drejtori të spitalit, që bëni në krimin. Jo, në drejtim, vazhdo drejtoje. Vazhdo pra drejtoje. Në drejtim, do hapë mbledhje, të dalin të spitali, nuk është hapur. Mbledhja është hapur. Është mëkat më ta bësh për tëm kioskë në sija. Jo, Petro, jo, Petro, unë të dera, ju guxonit hapni mbledhjen, po kush jeni juve më? Po guxuam, më guxuam, tani të jemi guxuar. Tani këtë guximin ton mund ta gjykosh më vonë, po kjo ka ndodhur. Ti s'e zgjod dot. Nuk je sa ti mund. Ti nuk e zgjod dot. Sa ti mund. Po se je fort. Sa ti mund këtu do ta drejtoj unë. Se je fort apo ç'a? Jo, jo, ma e di. Komisioni është vendimarrës. Sa ti mund këtu e drejtoj unë. Drejtuesi nuk ka as vendimarrje. Drejtuesi i komisionit nuk merr as vendim. Kur mos jem unë. Kryetari i komisionit nuk merr as vendim. Vetëm atëherë e merr kryetari. Lexo ligjin. Asnjë. Lexo ligjin. Ligji pra e thot. Ligji thot. E po mirë, çfarë mund të bëj? E thret kryetari, e mbledh kryetari. Ja ka thirrur 1-4 tan këtas. Në këtë rast e ka thirrur 1-4 telefonin kryetari. Ja drejton kryetarin. Ja drejton komisionit. Ja drejton komisionit. Ke gabim? Patjetër. Po, 1-4 nuk është komisioni. Plarenti e miraton, Plarenti e mbledh, edhe i vënë rjesh deputetët. Do vjen mbledhje se jo, dali për të spitalit, do spitalit të hap. Ti do të thotë që do zonë alësh të bëjmë mbledhje ne? Jo, jo, do hap mbledhjen po, në mënyrë siç e përcakton rregulloria. Ne është hapur mbledhje, ja, siç është edhe online. Je online. Nuk është hapur, duke zhvuluar mikrofonat, duke zhvuluar mikrofonat. Zonë, ne duam bëjmë pyetje. Do dalin të spitalit? O zonë. Po jo pra s'është hapur, unë të dera sa ato ditës. Ne kemi atuar për zërbalet. Kur të jemë të morë, ose kur të vdes unë, atër e ja ku je, e drejti, në drejtim je. Ja ku je, pra, në drejtim je. Ndryshojnë koordinatat nga para tani, dhe jo, pas dhe. Jo, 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 jo. Prandaj është dera. Si pas regulores. Prandaj jo, jo. Existon të vendos shumica. Nuk e vendos shumica e komisionit. E vendos shumica. E ka regullu ligjë. E vendos shumica. E ka regullu. Jo, jo, ligji, ligji, prandaj nuk e ka lënë një personi, se është organ kolegial. Vendos shumica. Nuk mund të vjet, se që i bjet, se vime, bëjt i vetëm komisionin. Edhe ne s'po vim fare. Ky edhe ti vëmë emrin komisioni vokshi. Komisioni vokshi, kur bësh komisioni vokshi, komisioni opozitës. Jo, s'është opozitës, s'është i parlamentit, nuk është. Jo, nuk është ju pëlqen. Nuk është i opozitës, s'është i parlamentit, se ndryshe s'kishim ç'a bënim ne këtu. Ndryshe nuk votojnë seancë plenare, është votuar seancë plenare me shumicë të dy krave. Ne kemi shumicën komision, ne nuk kemi kotë këtu. Shumë keq për ty, realisht. S'ka problem, vije keq se, se mund nuk vije fare keq se ti vije keq, po çështja është komisioni duhet ne duhet punojmë. A ke ardhur për një urdhër politik që të kanë dhënë? A ke ardhur për gardën për të penguar deputetët? Që ta hapje ti, po jo, jo, nuk e ha dot për të punuar apo ta prishur. Nuk e merr dot drejtimin do e një komisioni apo do ta bësh mbledhje. I cili drejtohet nga opozita. E di si në siklet se ke vendim politik tjetër dhe nuk as nuk e bë dot. Pas do më na lën asnjë. Kam qenë te dera për ta hapur mbledhjen. Ti s'ke ardhur për ta hapur mbledhjen, ke ardhur për ta prish mbledhjen se nuk e do ta bësh mbledhjen. Se do ta bësh mbledhjen bazuar në vendimet partiake. Po, jo unika se unë nuk thash edhe herë. Unë nuk punoj në gjungël, unë punoj në kuvend. Po pra, ika se ti zot rrote i bie tavolinës kështu. Ja, ti deputeti i kuvendit, ti profesor, ish ministri, ti ish ministri i shtetit shqiptar, i bie tavolinës kuvendit kështu. Unë nuk punoj ashtu. Nëse ti je mësuar si punosh ashtu? Ti punon duke vjedhur. Jo, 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 po ti punon atë duke vjedhur. Hajde shihim gjykat. Nuk i bie kësaj. Atë hajde në gjykat me mua se je zonja ti. Hajde pra si inxhinier që je në gjykat, ma provo atë. Hajde, po ke kolçe. Hajde, hajde, hajde në gjykat. Jo, ti pra ti. Jo, ti mor se ti po deklaron. Apo deklaron publikisht pra. Hajde pra mbaj fjalën. Se ne ta kshu. Tu ke mikrofoni, tu ke mikrofoni i ta. Atje ku shkon ke gjyqtar, aty pastaj fillojnë SMS-t. Jo, pra hajde pra atje ke gjyqtar. E shife. Po zonë, jeni në një kriz. E kolegët tuj. Jeni në atak se paniku. Se ka që pa personalitet jeni. Qo, drejnë, tregoj. Po jo pra si tregoj, pra, nuk i tregoj për shakun tim, se për ju i meritoni. Tregoj, mos i përmënd, po tregoj. I përmënd që shkeme të, se jeni këshu, jeni aty ku jeni. Edhe poplë shqiptarë të di, dhe ju shef se qa jeni ju. Po pa ti edhe, sigurisht, edhe prandaj jam unë këtu ku jam. Prandaj jam këtu ku jam unë. Prandaj populli shqiptar na vë këtë krah dhe jo na atë krahun tuaj. Shqyrë që s'jemi te ai krahu i abuzuesve, vjetëve, ajdutëve, kriminalëve. Dhe do jemi kur? Fatmirësisht, fatmirësisht kemi kushtetut. Do na keni përballë. Kemi kushtetut dhe nuk e përcaktoni dot korrupsionit madh. Fatmirësisht jeni te krahu i korrupsionit madh se minutë të demokracisë. Po ju jeni nomrata të gjithë. Ne sot jeni nomrata të ai krahi aty do qëndroni.
gjithë këtu treguar vendin populli siç u kanë treguar edhe bashkimi evropian dhe bashkimi amerikan. Të ishte fati në dorën tuaj, fati jon, ne do ishim rrahur siç janë rrahur 96-ën, do ishim vrarë në bulevard siç u vran 4 veta, do ishim gjithë në burg këtu. Po fatmirësisht, fatmirësisht nuk kemi në dorën tuaj. I vrau Edi Rama. Shkoni te Edi Rama. Kërkoja një Edi Rama fiks këtë fotë. Po pra, gjykata e Strasburgut këtë thotë, i vrau Edi Rama. Po nuk e lexon atë ti. Lexon ti lexon vendimin e Partisë Demokratike. Ato vendime Strasburgut nuk lexon ti. Pra, sigurisht po të ishte fati në dorën tuaj, ne këtë gjithë këtu do jemi në burg. Po fatmirësisht se ka në dorën tuaj. Do jeni. Se ka dhënë popull shqiptar, po nuk e dalloni. Vetëm ju s'keni drejt morale për të folur për abuzim. Se keni vrar 28 veta në Gërdec dhe 4 veta në bulevard. Ju nuk flisni dot për me bë moral kujt. Ju nuk i bëni moral dot kujt. Sepse ne mund të bëjmë shumë çka, po nuk kemi vrarë njëri. Ju keni vrarë. Dhe prandaj shqiptarët nuk harrojnë këtë gjë. Edhe do t'ju lënë aty ku jeni, aty do rrini. Ju po vrisni njerëz çdo ditë. Jo, jo, nuk vrasim askënd. Ja, askënd. Shko te ekologjiku. Po, po, patjetër. Vrasje në masë keni. Vrasje në masë te ekologjiku. Po, po, sipas jush, siç doli edhe ke komisioni, se nuk keni marr masa për infektimin, edhe do filloj çështje penale për çështjen për këtë gjë. Pale sa njerëz janë vrarë nga për shkak të infeksioneve. Dhe mbajini mend këtë gjë. Do të filloj çështje penale si në Itali, që është duke u dënuar mjekët vetëm për çështje infeksioni. E do shikoni pra. E kupton? E pra. Jo, e pra, ju që po flisni për ligjin. Ja do shohim. Do e shohim konkluzionin, po s'ka rëndsi, kjo është çështje tjetër. Tani ka ardhur për prishur komisionin apo do bëjmë mbledhje? Zonjë, ne do të prishim dot infeksionin. Me shkurjen e mikrofonave, ne do të prishim dot infeksionin. Se infeksioni i mbledhjes dhe i korrupsionit ju ka zënë, nuk po ju lëshon dot. Apo keni ardhur për ta prishur? Jo, jo, mbledhja. Kuli vjen një mikrofon në kuli. Kuli se pas ka talent shumë të shkëton me shkurjen e mikrofonave. Dhe të nisi të rinisi mbledhja talenti juaj zonjë rregullores. Shumë e spikatur në shkurjen e mikrofonave. Ke arritur kulmin e karrierës tënde politike sot me ato shkullin e mikrofonave. Merr një kapele policit. Kur ka dielli. Merr një kapele policit, je edhe për shkak pastaj. Një kapele nga ato që prokuroi ky. Jo, jo, jo. Ka ato 300-400 euro. Por era ato kapele në dhe hes. Unë mirë kuptoj që po bëj një çast. Po bëj gazbar në gjykatë. Sepse bëri një gjatë me kapele policit bashkohesh me një ndihmë me gazbar sepse ju në një atak. Vër një kapele, oj lir, vër një kapele. Ju kuani një mikrofon në fotë. Sot po po. Sot prokuror. Po, ne kemi prokuruar kur kapele. Zonjësisht talenti sa jo ka këtu në komision. Ne kemi prokuruar kur kapele, s'kam marrë kur me kapele. Po pyet një problem një ka për këtë gjë, ne bashkohemi me mund të bashkohesh si palë pa ditur me të. Ose të bëjun kërkesë të futesh me gazin, se ke dhe shok. Tani se deri dje se kishe. Deri dje se kishe shok, po tani e bën shok me të. Hajde një kapele. Hajde një kapele. Jepi dhe gjithë tyre një kapele nga ato që prokurove 300 euro, 400 euro, 500 euro. Apo uniforma që i bleve mira. Po, eksakt, eksakt. Pastaj hajde drejtor të komisionit. Sa ti mund? Fol, mo fol. Sa ti mund? Vazhdo fit. Nuk e. Vazhdo fit. Sa ti mund? Do e ndalosh komisionin në shokun gazi do jesh shumë shpejt. Me taktikën e zhurmosit do e ndalosh komisionin. Pyet gazin ke padia që ka dhe hajde vije ta provoj bashkë me ty se sa e marr me kapelet. Se këto komisione do të shtirë se po të bësh zhurmuse në personale. Të mungojnë ato zhurmuse të tua personale për kapelen apo për mendet ti? Për mlefin tënd personal. Ti apo un kapelen? Po jo, këto janë ato që ti do të kanë mbushur, ato komplekset e tua, ti kujton se duke trajtuar. Kjo është gënjeshtër e fabrikuar. Gjithë këto vite nga ju sepse jeni kaq të pavarur se nuk kuptoni se çfarë punësh bëjnë njerëzit. Tani hajde me çësë zoja. Me çësë zoja bëj këto deklarata që un do t'i marr shumë shpejt e ti çoj ke vendi, hajde ke gjyqtari. Hajde ke gjyqtari dhe provoj gjithë ato. Vjen kapele, pra vëre kapele. Hajde pra këtë gjyqtari, se këtu nuk provon komision këto. Kështu që këtë gjyqtari, po të them edhe emrin gjyqtarit ku do jesh palë pa ditur. Edhe emrin, e din dhe emrin. Hajde provoj. E din dhe emrin e gjyqtarit. Po sigurisht është taktuar gjyqtari. E din dhe emrin e gjyqtarit. Është taktuar pa tjetër, së është taktuar gjyqtari. Sot shkullën për atë pikat e fundit të dignitetit që të kishin bërë se tirjen, ka ardhë me se tirjen, dhe pikën e fundit të dignitetit që të kishin bërë. Tani, a do bëni me të që nuk ta zidim do të problemin, a si komision nuk ta zid do të problemin, do të shumë të zidim, nuk kemi si problem, zidim ali. Komision është këtu për të zidur të adhe, qa pytizo? E kuptoj dhe frustrimin tuaj pas dështimit të radhës të protestë të zonjë. Po ik qani të selia e për dështë, zotë jo, tu jemi në komision. Jo, se bëndot, lutem. Duhet të thonë çfarë detyre keni ushtruar. Ik të PS-ja apo jo? Ose surrej bëje. Do na lësh të bëjmë lëje apo jo?
Po këtu jo, pra ka do hapet. Mos me bëm bledje. Tu jo, jo, ka marrë për bëmbledje. Ku shiti, pronarja, pronarja e komisionit. Ka marrë gjithë dokumentacionin vazhdo me vete. Vazhdo. Por ti nuk shkel dot rregulloren, po lësh mua te dera aty dhe ta hapësh komisionin. Nuk jap llogari ty më. Por turpin tuaj. Nuk jap llogari ty më, s'jam varësi tënde. Ore, nuk jam varësi tënde, o gos. Jo, more. O zonj, nuk jam varësi tënde, nuk jap llogari ty më. Po do ndjenë sa rregulla. Ato i komision pa rregulla. Ky komision pa rregulla. Po çfarë bëj unë me përgjegjësi? Por ashtu sa jam unë. Ti mba përgjegjësi për çfarë bën? Kur mos jem unë, atëherë ti mba përgjegjësi për çfarë bën? Merito mbrapa me veten gjithë. Jo, jo, jo. Mbati përgjegjësi për çfarë bën? Po mbaj përgjegjësi për çfarë bëj? Ti mba përgjegjësi për çfarë bën? Mua seanca më ka zgjedhur që bëj kryetare. Ke parë për ta prishur? Ti pa kryetare nuk e nis dot. Vazhdo bëj nuk e shkulur mikrofonat. Vazhdo bëj. Veti të nisësh. Jo, jo, të dali dëshmitari do nisë pikë të rregullore se shkulje mikrofonave zonë. Nuk e nis dot pa mua. Na thuaj pse jo. Nuk e nis dot. Na thuaj pse jo. Me lexo ligje se s'do tregoj ligje. Jo, ne kemi nisur. Po ti kishe lexu mirë ligje, nuk do të vijoje seancë. Nuk vija ato firma. Se do na thuaj pse. Se do hash ti o ditzi. Ti do e hash. Se nuk kam. Ti do e hash se ke bën ato firma pa i lexu ligje. Patjetër, sigurisht. Po tu jo, pra se këtu i kam lexuar unë mirë ligje. Ti ka lexuar ti ti ligje. Sa kam pasi puna jote unë o Albana, sa kam pasi puna jote. Njerëz cinik, njerëz cinik që bëjnë presion, imagjino ti kesh më shumë pushtet ti çfarë bën? Imagjino që ke vetëm fjalën dhe bë presion. Imagjino ti kesh pushtet. Imagjino ti kesh pushtet. Ti ke fjalën dhe e përdhos fjalën nat pik sa ju bën njerëz të presion. Ti mendon se ne e ham presionin, sa un ha presion nga ti? Jo, jo, farë, sa kam paun si ti? Un do isha i lumtur. Un do isha i lumtur ta haja nga njerëz si puna jote. Do isha i lumtur sepse jeni njerëz kaq ignorant në se si funksionon shteti dhe ligji dhe si funksionon ky kuvend, sa un do isha i lumtur që nga njerëz si ju un ta haja. Siç po thuti. Kur do shkosh prapë në SPAK? Do shkoj atë sa herë do prapë në SPAK. Kur më na trego pak se sa herë më thrasin? Ti ishte çyrbja. Sa herë? Sa herë? Po pra. Patjetër. Se kam detyrë qytetare dhe ligjore të shkoj. Po ju që i thoni lavire bulevardi prokurorës përgjithshme ku do shkoni? Ju kush jeni? Çfarë fytyre keni ju na thoni na përdorni ju SPAK? Kapelet, kapelet. Pse na përdorni ju SPAK-un ne, ku i thoni organizatë kriminale? Çfarë fytyre morali keni ju? A keni fytyrë, a keni shtyllë kurrizore? Çfarë jeni ju? Thoni organizatë kriminale, tim pyet, unë do shkoj sa herë, sa herë më thrasin ata. Po sa herë sepse e kemi krijuar ne. Po këtë komision nuk e përdor dot prap. E kemi krijuar që shkoj po ne. Nuk e përdor dot për problemet e tua personale këtë komision. Spakun e kemi krijuar ne. Sepse ti qëllimshëm të gjithë atje. Sepse e din sa probleme ke, sepse i di që ti thoni lavire bulevardi prokurorës përgjithshme, çfarë morali keni ju të flisni për drejtsinë? E i thoni organizatë kriminale Spakut, tim përmend mua Spakun. Unë Spak do shkoj sa herë më thrasin ata. Se jemi krijuar që të shkojmë të japim llogari. Pra, po ju që s'keni bërë punë, sigurisht se do jeni llogari, se jeni pa punë. Jo, jam shumë i qetë. Jo, jo, jam shumë i qetë. Jam super i qetë. Do shkoj sa herë më thrasin dhe do përgjigjem për çfarë kam bërë dhe për çfarë kam firmosur, se s'kam firmosur fsheftasun. Unë nuk kam firmosur për të vrarë njerëz, si ju. Unë kam firmosur në publik. Nuk të ndihmon dot për çfarë kam firmosur unë dhe do të dal përballë gjithçka. Ta dish ti gjë. Dhe nuk do bën presion jo ti. Po ço gjithë opozita shqiptare se mua presion s'bën. Ta harrosh këtë punë. Presion ti s'bën. O zojn, harroje këtë gjë, presion ti mua s'bën. Se nuk ka njëri në këtë botë që ka rrinë dy këmbë në bëjë më presion, individual. Presion mund bëjë vetëm ligji. As kusht tjetër. Po po, pra nga po them dhe unë, qëtë sohu? Jo, unë jam shumë i qetë. Sepse ti po shkojnë atje për abuzime dhe për vjetje? Jo, unë nuk shkoj, unë shkoj për t'ja dhënë llogari për çfarë kam firmosur. Dhe këtë komision së të ndimon do të shkoj, se kam punuar për këtë shtetë, o zonjë. Unë shkoj se kam punuar për këtë shtetë. O Gertës e Diramës, nuk e zhjithë do. Se ti nuk e kupton, se ti se di që është shteti. Ti nuk e ke idenë që është shteti. Unë kam shkuar se kam firmosur për këtë shtetë. E kam dalur në 8 mëngjesit, e kam shkuar në 10 darkës shtëpi, dhe kam firmosur, dhe kam punuar. E sigurisht që unë do verifikohem për çfarë kam punuar. Çfarë ke punuar? Dhe do shkoj në ato firma për të firma për shtetin shqiptar. Apo për ato kapele. Unë kam firmosur për shtetin shqiptar dhe jam i gatshëm të jam për gjithçka. Po ti, po ti që i shtetit shqiptar. Ti molotov shteti çfarë bën? Ti që i thu lavire bulevard Bardi ku je? Ti që i thua organizatë kriminale kush je? Qetësohu. E pra, ti ç'ku ishi? Ti ke moral për të folur për Spakun? Paske gjetëm që mos e nxjini fjalën Spak se ju s'keni moral. Spak, Spak. Jo, o thoni organizatë kriminale. O thoni të tjera. Ky komision nuk i zgjon organizatë kriminale. Ato tua personale. Edhe ky organizat jo moj zonj. Jo moj zonj fare. Nuk dua unë asi, unë nuk kam asnjë personal fare. Unë shkoj i qet se e di unë më shumë se kushdo tjetër çfarë kam bërë. Jam shumë i qet për gjithçka që kam bërë. Po ju ndajni menjen, është organizatë kriminale apo është SPAK? Ndajni, pastaj hajde flisni për SPAK-un, për kushtetutën. Ju që jeni Molotov kuvendi i Shqipërisë, fleti për kushtetutën, fleti për rregulloren. Ku ke moral ti?
Ku ke moral politik? Që të flasësh ti për ti Molotov, ti ma Molotovin xhep dhe flet për kushtetutën. Nuk mundet edhe Molotov dhe kushtetutë. Ju paska shqetësuar ai shumë. Tani zonj, ka për bën blerje. Ju paska shqetësuar ai shumë. Zonj, a ka për bën blerje apo? A ka mos civile? A ka për bën blerje? Ai Molotovi ishte vetëm mesazhi i parë që jepet. Ai kupton. Ai kupton që s'tan dien fare. Gjithë ministrave. Ai kupton që s'tan dien hiç. Që është bërë pa. O nuk ndan dien fare mo. Me krimin organizuar. Jo vetëm ne. Jo e pa korrupsion. Jo ne, jo jo. Po s'jan dieu asi qytetarët e Shqipërisë. Qytetarët e Shqipërisë ishin super të qetë. Mos mendoni që do të shkojnë në komisione që janë angazhuar. Seancat parlamentit. O zonj. Na keni këtu për funksionata jo. O zonj, funksionale sa minorën të tjerë që janë angazhuar. Zonj, ne. Rrada jo për çfarë? Ne do i përgjigjemi interesit qytetarëve. Vazhdoni kështu se jeni shumë mirë. Atë që ishin përgjigjeni, po shkëlqeshin prapë. Aty që ishin aty, po shkëlqeni në misionin tuaj. Ne ju me 4000 veta do merrni pushtetin, do e merrni me luftë. Do merrni armët. Po. Pra me 4000 veta ju doni me marr pushtetin, po se merrni dot. Se merrni me dot. Pa leta shit, do ta hapim mbledhje. Po bëjmë mbledhje. Jo, jo, mbledhja është hapur, po a ka ardhur bëm ledhje, apo ta prishur? Do të hapur ledhje, të dali dëshmitari, apo ledhje. Ledhje mund të drejtosh ti, po jo, jo ta hapur se është hapë. Po s'ma jep ti mu të më. Po nuk është, komisioni. Po ti ishe në duar të tua. Komisioni, zonjë. Po ti në atë ligjë gjithë zonj. Dhe për jashta. Zonjë, po jo, komisioni. Po jo, është ligjë që ma jep, është ligjë. Ligjë, thot komisioni. Ajo, nuk e njeh fytyrën. Jo pra Klevi, njeh komisionin. E dini shumë mirë procedurat. Jo. Se i diem po të them. Unë dera ju hapni, po çku jemi këtu? Ku jemi këtu? Se i diem po të them. Ku jemi këtu? Jo, o zonj, të dalim të hapu. Jo, drejto komision. E di, e di funksionin e derës. Jo, do ta hap. Nuk është bën dot. Nuk është bën dot. O zonj, quhesh jashtë derës dhe brenda derës. Jo, pra. Prandaj ekziston dera. Ti ishe jashtë derës. Gjej fort, ti më prish mikrofonat. Tani ne kemi marrë vendim për vijimin e mbledhjes. Do të vijosh mbledhjen apo do ta mbyllësh mbledhjen? Çfarë do të bësh? Ndaje me një. Jo, mbledhja do hapet, do dalë dëshmitari. Është hap mbledhja, gja. Jo, nuk e hap dot ti pra. Është hap mora ka komisioni. Ne kemi ratuar edhe procese. Ka marrë mora ka komisioni. Mungove në miratimin e procesit verbal. Komision. Ky komision, ky komision i minetur, është shumica këtu. Është thirrur për të hetuar po, korrupsionin. Ato që jo, kanë abuzuar kanë bërë korrupsion. Se ne nuk e dim këtë. Nuk mund ta drejtojmë se ti je prokurore, po. Do e kemi thirrur ne opozita. Ne kemi bërë për të hetuar. Do ta drejtojmë ne opozita. Ti arroje që un do të lë ty vendin këtu me fort, për të me dhunë. Jo, me ligj. Po kërkoj ligj, nuk e ke me shkurje mikrofonin, me shkurje mikrofonin. Nuk e zonë ti, lexon shumica komisionit. Talenti spikator në shkurje mikrofonin. Se ti se do të thonë që do të kishë Molotov, ti kisha e Molotov, se ti do të duart të tua. Jo, s'është do ndihmë, është shumica, shumica. Korrupsionin, jo për të bërë korrupsionin. Shumica, shumica këtu. Këtu pra kemi një dallim shumë të madh. A ke korrupsion, korrupsion këtu? E ke ndarë mirë. E ke ndarë mirë që këtu ka korrupsion. Po për çka ke armë këtu? Për çka ke armë këtu? Spaku, spaku. Jo, spaku s'ka korrupsion me sa diun, po kjo është punë e tij. Ka ca njerëz në burg, ka ca tjerë që do të shkojnë në burg. Nuk është korrupsion, po. Ka ca të tjerë që do të shkojnë në spaku, as punë kemi spaku. Ka organizate të kriminale. Atë po çka ke bërë komisione me çfarë ka spaku? Çka ke bërë komisione? Atë që spaku se ka hetuar, është që futën kolegët. Ah, po. Administrativisht. Po vazhdoj ti për kolegët që nuk i lanë të futen. Vazhdo pra. Ja adresojmë përsëri spakut. Vazhdo pra, heto. Heco e rion tani. Mësoj i qikë si drejtojt, mësoj i pak. Se këto rishtarët nuk e din. Këto rishtarët nuk e din. Po, po. Ne kemi shembuj për të marrë. Heco e rion tani. Ne kemi shembullin, po ju ku e kemi shembullin? Po ti për çfarë ke ardhur? Ne rishtarët, o zonjë. Për çfarë ke ardhur? Nerishtarët, o zonjë, nerishtarët. Nuk ka nevojë për ndihmë planeti. O zonjë, nerishtarët, ja ku e kemi shëmbull. Mësoj çik se si ti ku e ke shëmbull. Mbaj postin e nën kryetarit. Mësoj e pak. Dhe të lutem, nuk ka nevojë ti se është komisioni ja timotis, ka nevojë. Unë kam shëmbullin deputetit. Ti ku e ke shëmbull? Ju s'keni as shëmbull, e keni në balkon. Kam ca kapele që rësjetë do jam rëmbullë. Unë kam ca kapele kolegët që nuk erë. Kam ca kapele polici që do jam rëmbullë. Unë kam shëmbull si rështarë. Ju keni katin e tetë. Ti nuk e nevoj për ndim kur vim puna të bëmë shurmusit. Tani, do një rëdhish Molotov të komisioni, a do të bëmë komision. Ke talent jasë zakonshë në përjen e shurmusit. Nuk e nevoj fare për kolegët. Kryetarja është detyrë. Kryetarja është detyrë.
Jo, tani kryetare. Nuk vjen dot se do hapet komisioni, ose bëni dot sipas shefit. Vjen keq tashti. Kryetare ka marr vendim, ka marr vendim. Atë te dera ishte. Ka marr vendim komisioni për hapjen dhe për thirrjen të shpitalit. Edhe shumë që isha te dera, që po prisja që të futesha. Nuk e nis dot ti komisionin unë te dera. Po zonj, ishte e kanderës, e ka nis komisioni jonë. E ka nis komisioni ka orar. E ka nis komisioni jonë. E ka nis vendim të ndërmjet të komisionit. Ka, nuk ka ndër vendim të ndër... Vendimi ndërmjetë për hapje komisioni. Patjetër, mos më dalon njëri. Patjetër, sigurisht. Jam i lirë për të bërë marr vendimet e mia. Jo, jo, un marr vendimet e mia dhe ti merr vendimet e tua. Jo, patjetër, pra është vendimarrje edhe ajo. Është vendimarrje edhe ajo, kryetari është një. Kryetari është një single. Një është kryetari është vetëm një. Po vjen keq ligji, nuk ta ka dhënë ty këtë. Do me privatizu. Kryetari do ta privatizoje. Do ndiqet ligji 1-1, do ndiqet ligji 1-1. Do respektohet ligji 1-1. Ka kryetar, po ka shumicë. Ka kryetar, po ka dhe shumicë. Po ka dhe kryetar, ka dhe shumicë. Shumica ka vendosur tash. Jo, nuk vendos shumica. Vendimi shumicës i vendoset kryetar. Jo, nuk vendos shumica. Jam sigurisht shumë serioz. Vendos pakica, shumë serioz. Vendos pakica. Komisioni hetimor merr vendim. Kryetari vjen keq. Po rri më mirë. Shumica apo shumica nuk u paraqitet në orar. Nuk u paraqitet në orar në mbledhje. Mos fol më mirë. Nuk është rumi ishte i bërë dhe ju nuk erdhët në mbledhje. Ju kanë ndryshuar vendimet partiake dhe ju ndryshoni sjelljen komision. Ne jemi të njëjtë. Ne kemi marrë vendime gjithmonë me shumicë dhe kemi vendosur një lloj. Ta ju ndryshoni sipas vendimeve që partia. Ke asnjë vendim ti. Po, fare s'ke vendim. Po ka marrë vendim. Nuk ke vendim, jo s'ke marrë vendim, mos gënjej se kemi proces verbal, nuk e marr ndonjë vendim të ndërmjetëm, vetëm ke hapur mbledhjen. Se pra, po, se pam se si hapë, s'ke vendim. Nuk ke vendim. E për zërbal. Jo, nuk ke vendim. Mos gënjej kështu, se nuk e marr vendim të ndërmjetëm. Është hapur mbledhja. Jo, ka hapur se kemi mi live, jo ka hapur. Jo, hapur live. Jo, ka hapur. Vendim s'keni marrë para e dytë. Komisioni është zonjë. Komisioni është thirrur nga një katër deputetëve. Nga një katër ta, një katër ta ja drejton kryetarit, jo, është kryetari që është i detyruar ta mbledh. Jo, s'ka lidhje fare kryetarit. Kryetari thret vet. Ndërkohë që në kurs se thret kryetari thret një katër. Se usurpon dot, nuk të ndihmojnë dot, vjen keq, nuk të ndihmojnë dot. Ishte në orar, u hap nga zëvendës kryetari, nuk është bër, nuk ka ndodhur asgjë në fakt. Sapo kemi thirrur, sapo kemi thirrur dëshmitarin. Jo, jo. Kryetari çik zonjë ekonomi, ku ishte kryetari? Ishte në vonesë, patjetër. Nuk e di se ku ishte kryetari, nuk ishte këtu. Dhe e thirrëm dëshmitarin sapo fillon pyetjen. Tani s'ka ndodhur asgjë. Vazhdo drejtimin e komisionit. E di sa qesh arak keni bërë, domethënë po, është për të vënë duar. Vazhdo, vazhdo. Do të dalë dëshmitari të nisi mbledhje. Çfarë ke bërë? Vazhdo drejtimin, s'është bërë qesh arak. Jo, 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 jo. Kur ta shikosh veten si e sjell sot, ligji siç e përcakton ligji. Do të kuptosh kush është bërë qesh arak. Mbledhja hapet siç e përcakton ligji. Nuk po e kupton akoma çfarë ke bërë sot. O, kur ta shikosh e qet pasaj dhe kur po punoj apo jo? Un jo, ti për kundrazi, po të shty që të vazhdosh kështu. Po rri më mirë. Po të shty të vazhdosh kështu. Ashtu pun të kanë lënë, ai kupton apo se kupton vetë. Shumë zbavice, ishte shumë zbavice sjellja juaj sot. Zonj, a do na lësh punën apo jo? Për ta keq, po ndërkohë zbavice. Ne kemi ardhur për të pyetur dëshmitarin. A do marrësh pjesë në proces apo jo? Kaç na thuaj. Ne po të respektojmë se jo, jo, ne po pyesim se jemi mbledh gjithë të burra e gra, jemi mbledh gjithë të burra e gra për kemi thirrë zotrin e nderuar për dëshmuar dhe kemi lënë aty pa pyë bërë as i pyetje. Tani na thoni, si e keni mendi, për çfarë mendi keni ardhur? A keni ardhur për ta prishur? Po, mashtrim publik, e kupton, mashtrim publik. Kemi marrë vendim të ndërmjetëm, mashtrim publik. Keni ardhur për pyetur, çka keni ardhur në shumë shumë marrë vesh. Në mendje të falsifikoj edhe proces verbal. Jeni totalisht konfuz. Kuptoni se ç'a bëjnë këto, o zoti më. S'ka, e kalojnë te çdo cak. Nuk e di më ku keni ardhur, unë di që këtu në 10. Në orën 11 tu sishte kryetarja, vi juam normalisht. Kryetarja ja ku e kemi, vazhdo mbledhjen. Jo, jo, mbledhja. A s'do ta fillosh? Do hapet. Po duam si ne shumicat vjen. Procedurës. Po e përshtatet sipas procedurës. Jo, mbledhja atë pak. Nëse nuk është hapur sipas procedurës, anko. Nuk jau kanë lënë dot duar tuaja. Po patjetër, pra anko. Nëse mendon. Qëllimshëm nuk e kanë lënë. Qëllimshëm komisionin hetimor ja kanë lënë kërkuesit. Nëse mendon. Që ju që mendoni që keni votat, të mos e bëni pis, të mos e uzurponi, të mos e shfryzoni si mashtrus publik, duke thënë që kemi marrë edhe vendim të ndërmjetshëm. Po kemi marrë vendim të ndërmjetshëm. Po keni marrë mashtro publikisht pa të shkroni rrugë atarve si se fare komisionit. Po ti se di se si shkruan. Ja kanë lënë. O zoj, nuk ishin që duke u zënë me gardë. Prandaj ja kanë lënë kur jo si gardë. Jo fare fare, jo. Ai ishte vënë ti gardën aty te dera. Se mendoje që garda do mpengonte mua. Po nuk varet nga garda se s'merr unë fare nga garda.
Nuk ta jap të knajsi, të zurpozë të komision. O, ti bo monologo, gost, po nuk jemi mua, nuk do fare në mua. Jo, më nuk merem më fare me mashrus publik, po jo, më jo, se smerem. Tani, kjo mbledhje do nisi, po jo. Kjo ne le, po nuk varë nga ti, nuk varë, jo, ka shumicë tu. Merë lezo ligjen, ja, ku janë këtu, lezo ligjen, ma e pak ligjen të të Maurel, lezo ligjen se juve dhe se lezo ligjen, e kemi lezuar, merë dëndim. Ne jemi gjatë mbledhje. Kja japë që ta lezojt, do ndërpresës mbledhje, që do bësh? Që do bësh? Dali dëshmitarja. Jo, dëshmitarja zdel, se është duke u pytur. Të dali dëshmitarja. Dhe është duke u pytur. Kjo mbledhje nuk ka nisur. Kur jo, ta nisun, nis mbledhja. Nuk e vendos ti, fatkesisht. Kur ta nisun, nis mbledhja. Nuk e vendos ti, fatkesisht. Jo. Për fatkeq e vendos unë, fatkeq të ti vendos të sillesh siç po sillesh, po nuk vendos dot fatet e komisionit. Nuk ta jap fatet e komisionit, vendos komisioni. Harroje plarendresa. Komisioni vendos fatet. Ti këtë komision nuk e uzurpon dot, pavarësisht dëshirës tënde. Jo, arsye për të uzurpuar. Plotësuar. Po ju nuk doni, nuk doni se si ne, nuk ju le partia. Por, po pra, edhe nga që s'u le partia, ju s'u le partia me arën komisionin edhe a vini fajnë ne. Ne e një të ftuar, ne po themi, hajde pra punojnë prap. Jo, unë jam parti, po partia ime më thot, jo, unë jam parti, po partia ime më thot rri këtu. Partia ime thot rri këtu vënd. Jo, Molotov, Petri, dhe me dje karriket, si që do që ti. Jo, me dje karriket. Jo, kushta thakte, apo ke informacion ti? Ku çfarë bulevard tjetër gjë po kuvend të djegësh kuvendin neni 12 ne kemi djeg kuvendin neni 12 ne nuk e kemi djeg kuvendin neni 12 që ta dëgjojnë pak kolegët ta dëgjojnë pak këto që as ligjet nuk i lexojnë neni 12 thot mbledhjen thirrën drejtohen po, nga kryetari po vetëm në mungesë po, atëherë i kalon eksakt mungesë ishte pra unë te dera A, ke dera, po si ishe këtu, nuk ishe këtu. Jo, more, nuk e di kur rriti, ti mund jesh kafe, ke dera. Unë nuk jam, unë nuk jam për të kontrolluar se kur rriti. Ti mendon që mund ta hapësh bletin. Sa kam vonë në gardë, në zonë, se s'kam lidhje me gardën, unë hiq. Unë nuk e di kur rriti. Ti do të ishe 11 këtu. Garda nuk të ndalon ty sigurtimin. Se ti nuk je dënuar, garda ka urdhër për mos më ndaluar ty. Po ti do të fusësh gjithë, ti do të fusësh gjithë deputetët e PD-s. Patjetër që do të fusësh gjithë deputetët. Kjo është histori tjetër. Patjetër. Kjo të ka shkaktuar një vonesë, ka shkaktuar një vonesë të parësyshme që na lejoi ne ta hapim. A ti më morë mungesën mua apo kush je ti? Jo, më res morë. Kush je ti më? Po çof unë ajë si. Po ne kemi vonuar herë tjera nga gjysmore. Kush je ti që e nis ke ti unë te dera? Nëse më ke thën patjetër. Kam kam të dhën mirë kuptim, të kam dhën mirë kuptim. Sigurisht se ti nuk e drejton. Nuk ke për të bërë kryetar pra jo, s'do bëhesh. Po se dua më ç'dua të unë bëj kryetar. Po nuk do bëhesh, do presësh. Po nuk e dua hiç. Do hapet nga kryetari siç e kanë neni 12. E po zvarg aty, është hapur. Neni 12 e përcakton qartë që i thret dhe i drejton. Po, është hapur tash. Tash ç'a do A do na lësh vjojm? Po mos u përfshit lutem. Po të lutem oj lir tani. Mos u përfshit lir ti se ti. Po mos u përfshit lutem ti. Lir nuk je antar i komisionit. Po lare lutem. Jo lir mos u përfshit se ti je antar. Tani pse? Po se lir se është antar i komisionit. E dini shumë mirë që është po lare mos foni kur edhe ju e dini që është skelje. Oj lir. Ti e di që është skelje. Klodi e di që është skelje. Tani të lutem. Do lutem. Mos u përfshini kur të paktën nuk e besoni atë që thoni. Se nuk është antar. Do dali dëshmitari? Do dali dëshmitari, do ta hapun, si që ka ligji, unë zbatoj ligjin, edhe ju duhet zbatoni këtë ligjin këtu. Dhe ligji, shyqyr zotit, e ka të reguluar ligji, e ka të reguluar këtë pjesë. Nuk ja lënë në kryetarit. Jo. O, zojnë, ne jemi në mledhje, ka filluar mledhja, pyetja është, ju si e keni mundjen? A, kryetarit e dera, e hapka ne, nuk e dim kur i kryetarit, zë ne nuk ruajmë se kur i kryetarit. Kryetari duhet të jetë mbledhur në orën 11, se kur kryetari nëse di. Ju vetë pyesni çiku është kryetari dhe jo, pastaj nuk kemi, ne nuk pasi pyesim, prisni kryetarin. Ne nuk pyesim se kemi thirrur. Atëherë do filloni juve kur t'ju thoj kryetari nuk vi. Ne nuk merrem se kur kryetari. Kryetari duhet të jetë mbledhur në orën 11. Në momentin që s'është 11, fillon mbledhja nga zëvendës kryetari. Erdhën 11:10, s'ka ndonjë asgjë, vazhdo. Pastaj me kështu lojë kalamajsh nuk bëhesh dot kryetar, më vazhdo zonjë. Vazhdo mbledhjen. Dali dëshmitari. Vazhdo mbledhjen nëse lën ata që po bëjnë. Do dali dëshmitari. Jo dëshmitari s'del, s'është duke pyetur. Okej, mbledhja nuk ka, mbledhja nuk nis pa dal dëshmitari. Pra, ti po ndalon mbledhjen? Jo, jo, nuk nis mbledhja, jo ndalon. Se ti e përcakton këtë. Po jo, më do ta nisë. Po jo, më kupta, kta çfarë bëjnë? Do ta nisë pas procedurës. Ata tetantarët tu çfarë bëjnë? Ato do drejtohen nga komisioni parlamentar nga kryetaria. Vendimin kush e merr? Ja, ja. Vendimin. Vendimin nuk ka vendim. Ah, se do ti.
se do ti. Po jo pra, se ka vullnet shumicë këtu. Nuk ka, po jo, po s'ka shumicë. Ka shumicë këtu. Qyqyr drejtimin ja kanë. Ka shumicë. Ja ka lënë pakicës ligji. Drejtimin ja kanë lënë njerëzve të përgjeshëm, jo pa përgjeshëm. Si e pa përgjeshëm ti? Dhe do ta privatizosh. Do ta privatizosh. Ligji nuk e ka marrë parasysh. Se mendon se ka deputet përgjeshëm. Juve s'keni kushtet. Ligji është shkruar këtu për ta respektuar. Ligji është shkruar për deputet përgjeshëm që nuk hedhin molotov. Nuk ka parashikuar ligji që deputeti hedh molotov. Mesazhin e parë keni marrë. Do kaloni pushkatimin ju. Do kaloni në atentate patjetër. E presim se e keni bër. E presim se e keni bër. E keni bër. E keni provuar se e bëni. Ju po e keni. Jo, jo, ne jemi shumë qartë se e keni bër, ju keni vrarë. Ju keni vrarë dhe mund ta bëni prapë. Ne jemi shumë qartë se çfarë përfaqësoni ju, zonjë. Ne jemi shumë të qartë çfarë përfaqësoni ju. Jo, ne sa shqetëson as Molotovi as vrasja tuaj. Fare. Nuk na shqetëson hiç, as ti, as kush. O, unë flej si qëngj. Edi Ramaz, do flej gjumë rehat. Si qëngj, unë gjdo natë. Ogeta Manasilius, do flej gjumë rehat. Unë gjdo natë, zonjë. Dhe kush do tjetër që ka si abuzuar me parat e shëndetsis, unë ja blogari, zonjë, vetëm ke familia ime. Nuk ja blogari ke Albana Vokshi. Jo, i dhe flej dhe flej si qëngj. Unë flej si qëngj, zonjë. Se ja blogari vetëm ke morali dhe edukata familjes time. Nuk ja blogari ke ty unë. Dakor zonj. E pra, dhe unë flej si qinj. Ke organizata kriminale të shkoj. Sepse kush ka abuzuar. Ka e organizata kriminale. Sepse kush të vërtetë stash. Ka e organizata kriminale që gini vënë emrin. Ju. Herët avon. Herët avon. Po pra, ke cila. Nëse ke abuzuar. Ke organizata kriminale. Nëse ke abuzuar. Po pa tjetër, kush do. Jo vetëm unë. Jo vetëm unë. Edhe ti, edhe Petriti, edhe gjithë që jemi këtu. Të gjithë, kush ka abuzuar, do shkoje, do shkoje ka ajo organizata kriminale që i kemi në emrin ju. Për ta aqkosa atjet kryetari nga opozita, po, nuk e drejton dot ti. Jo, se nuk bëjmë dot kam asnjë arsye ta drejtoj fare. Nuk mundesh ti avokati koncesioneve drejtosh. Jo, nuk jam avokati koncesioneve. Un jam nuk jam avokati koncesioneve, avokati profesori. Ajo që ka firmosur kontratën të jetë antar. Jo, pra jo, do jemi neve opozita drejtori. Avokati, një profesor të nderuar. Nuk kam qenë avokati koncesioneve, as jam. Tani zojn, ti ke ardhur me prishim mbledhjen, nuk ke ardhur për të bërë mbledhje. Nëse ti ke ardhur për prishim mbledhjen, mbledhjen e prishët juve. Jo, po jo më titi të dali dëshmitari s'ka për çfarë do bëjmë 5 minuta. Jo, mbledhja nuk do pritet se do merret vendim për mbledhje. Na jep arsye. Çfarë vendimi do marrësh më? Po jo, më po harroje ti më. Harroje ti që vjen mbledhje, pa komunikoj me Petritin. Po, e kërkon pakica dhe merr vendim shumica. Kërkoje të marrë vendim. Ka mundësi të marrë një vendim për veprimet jo, e dhunshme të kryetarit. Nuk e bë dot vetë. Unë veprimet e dhunshme juve keni dhunë komisionin. Ju keni dhunë komisionin. Nuk flet dot ti pa nisur unë. Jo. Edhe një herë, kryetaria e bën. Kryetaria te dera, ju keni dhunuar komisionin. Ju keni dhunuar komisionin. Keni vënë gardën te dera. Që pengonte komisionin. Që funksioni shqiptar dhe deputetët. Kjo është dhunë. Si që është deri para 10 ditë. Unë jam fashist në komision. Sepse edhe jep po ta shpjegoj, se nuk e di çfarë ndodh seancë plenare, unë di çfarë thot ligji për komisionin. Unë di çfarë ndodh ligji komisionin. Kryetaria, kryetaria, a do mlosh flas me kryetaria, e drejton kryetaria. Vjen keq tash ti. Po lë. Po jo pra jo. Po jo mos e mashtrimet publike s'lejohen këtu, vjen keq. Mashtrimet publike bëjnë instrumentet të PS-ja, jo këtu, jo këtu. Me mirë kuptim plot. Por nëse ka pretendime nga palët, atëherë kryetaria nuk merr dot vendime, se vendosin shumicat. Jo, hapje nuk e bën dot. Nëse kryetaria sillet, ti hap mbledhje. Nëse kryetaria sillet, siç është sjell. Ti uzurpon drejtimin e mbledhjes. Edhe dje ishe ulur. Deri para 10 ditëve. Ishe ulur, kishe nisë ti edhe dje. Atëherë sigurisht ne nuk kemi arsye me ndërhyj. Unë du shër, unë jam duke thënë hajde fillojmë punën ti ju. Ke provokuar, ke kaq ditë që provokon. Ju, ke kaq ditë që provokon. Nga goja atë që mendoni se do bëni vet. Edhe na jepni ne. Nuk e tha kurkush këtë. Përkundrazi, unë të respektoj për arsimin që ke, po nuk e shfaq ke fjalët që thua. Ha, vazhdo pra, mbaroj. Vazhdo pra. Po. Po nuk ka pushim, s'ka nisur otiti, nuk bëhet pushim. Jam shumë dakord. S'ka nisur, jo më otiti, jo. Jo pra jo.
jam shumë dakord. Zoti Vasili, çfarë pushimi do kërkojmë? O zoti Vasili, do dalin dëshmitari dhe pastaj të nisim mbledhja. Jo, nuk do kryetari, o zoti Vasili, nuk do kryetari. Çfarë pushimi? Se do të imponohet. Do të imponohet. Ju smerrni vesh as me njëri tjetrin, se mirë me ne jo jo, po as me njëri tjetrin smerrni vesh. Patjetër. Patjetër. Ju jeni jeni klir dhe të çakorduar, jeni çakorduar siç jeni çakorduar. Patjetër. Pra smerrni vesh me njëri tjetrin se keni urdhat ndryshëm. Keni urdhat ndryshëm. Ne kemi ardhur për të punuar. Tani nëse doni të punoni, hajde ja ku e kemi dëshmitarin. Është i rakorduar o zoti Vasili. Zoti Vasili, ky zotria është i konfirmuar. Ky zotria i thirrur me konfirmim kryetarës. Po ti nuk e fillon të mbledhje pra, pas kryetarit. Ky zotria është i thirrur me konfirmim. Po, tani hajde pyete. Hajde pyete. Jo, kur pa do qefi. Kryetaria ja ku është. Pyete. Vazhdo pyete. Jo pra jo. Të dalin dëshmitarin, ne kemi ardhur dëshmitarin, kemi ardhur këtu, se për çka kemi ardhur? Me pikafe. Të dalin dëshmitarin. Jo, marr dëshmitarin s'del, se kemi marr vendim. Ku e ke vendimin mo? Apo çam mashtrimi publik që po? Kemi marr vendim për vjuar mbledhjen. Po pse gënjen? Po hape proces verbalin, mo? Po pse po? Po çfarë po thua mo? Un ty të gënjej ditën e natë. Mashtrim publik, ti as vendim s'ke marr vetëm me ke ulur. Un po tisha si ti. Zonj. Si ti ulet? Po tisha si ti. Po tisha, po tisha. Un mundove tani. Un po tisha ajo rrac që mendon se kujtuat juve. O zonj. Un do rria për jashtë. Po tishte për ty, un tre ditë natë, po nuk rrej për veten time, se un nuk rrej kur. Se ku kishin skenarin? Po, un kishin ne skenar si skenar, por ne kemi vetëm një skenar. Ne kemi, ja tash me skenarin. Skenari ynë është vetëm një. Vijimin e punës komisionit. Ju çfarë skenari keni? Nuk është mashtruesve publike. Ju çfarë skenari keni? Ne kemi një skenar. Vijojmë komisionin. Ligji dhe kushtetuta, po vetëm kaq. Vijojmë komisionin. Ja ky është skenari jon. Jeni ftuar? Jo, dëshmitari, s'ka si del se pastaj s'ka komision. Për çfarë do bëjmë këtu? Do bëjmë muhabet me njëri tjetrin. Ne kemi thirrur dëshmitarin me konfirmim plot tëndin. E kemi thirrur jo vetëm zotin dëshmitar, por edhe të tjerë. Derisa ta kam dhënë konfirmimin. Dëshmitarin, derisa ta kam dhënë konfirmimin. Ti nuk e pyet dot vetë me mua te dera. Nuk e hap dot vetë. Nëse ti si do të pyes. Dot vetë. Mua më ke vënë gardën aty dhe më thonë se unë do të futem në mbledhje. Pra trego kohë të më dhaj. Ai bana do rrinte për jashtë dhe do futet. Ai e këtu. Ai po të futet Albana ku është shkurtë mikrofonat pastaj. Tani dëshmitari, tani si mbledhje. Pyet dëshmitarin. Nuk ka hapje mbledhje në mënyrë. Oh, kjo është prish, kjo është prishje mbledhje. Kryetare shkurt. Është prishje një mikrofon tjetër mos të ndihmon të qendrohesh. Jo dëshmitari nuk del. Se dëshmitari është në proces pyetje. Ne kemi marrë formulën e betimit. Keni O nuk e diun, nuk e shkruaj një mikrofon tjetër se nuk ndihmon të qetë zonjë. Zonjë. Nuk e rrëmbën dot. Keni kërkesë procedurale? A keni kërkesë? Keni kërkesë procedurale? Ti nuk e di që nuk kemi përballë. Tu sigurisht çfarë? Ti se uzurpon. Ne përballë kemi pas gjithmonë që kemi përballë sa të dëshirë. Ne kemi rraf. Sa do dëshirë. Gjithmonë ju kemi rraf, përballë kemi pas, ju kemi rraf si çfarë them unë më? Më çfarë them? Unë nuk e di se merrni vesh ju. Ndjen kënaqësi nga dhimbja, nuk kemi çfarë u bëjmë. Ndjenjë kënaqësi nga dhimbja, nuk kemi çfarë bëjmë. O zonj, mos do të shkulesh. Mos do të shkulesh një mikrofon tjetër. Se të ndihmon të qetësohesh. Të ndihmon të qetësohesh. O zonj, shkull një krah. Thon, futi një të shkulur dhe aty mikrofoni tjetër djatë. O zonj, a do vazhdosh me pyetjen në dëshmitarin tonë kulmin e karrierës tënde politike sot? Zonj, a do vijosh me pyetjen në dëshmitarin në shkulje mikrofonash? E zonj, atë dinë, do na lejosh bëjmë pyetjen ne? E jashtëzakonshme, i te kalove parashikimet. Po çfarë jam unë? Unë nuk jam kujton komisionit. Jo pra. Sa mandari komisionit. Po çka kujton ti, pse çka jam unë më? A do na lësh? Kurse ti ti çka je ti, ne do ta themi çka je ti. Unë po kërkoj leje. Jo, jo. Jo, zotë. Mos na pyet me çfarë je ti se nuk do të pëlqejë që do themi. Ju lutem. Kjo mbledhje nuk ka nisur. A mund vijmë me pyetjet? Jo, do dali dëshmitari. Edhe një herë po përsëri. Do të konfirmove vetë që ka nisur. Po jo pra jo. E konfirmove disa herë që mbledhja është hapur. Mbledhja duhet hapet. Pyesim dëshmitarin se kemi gjatë proces pyetje. Dëshmitari duhet të dalë. Dëshmitari është betuar. Se ka bër gabim që s'ka dalë. Jo, dëshmitari është përgjigjur kërkesave tona, s'ka bër asnjë gabim. Sepse s'kishte pse ti ishte ky dëshmitar dhe ti nuk mbuloi. Në fakt s'kishte pse ti ishte këtu shikonte këtë skenë të shëmtuar që ofruan sot. Duhet vija unë. Ne, domethënë ne si spektatorë dhe ju si aktorë zon se ke gabim se s'pret askush ty. Ty s'pret askush, të sprofajson asgjë për sa kohë si këtu. Po jam kryetar. Jo, do të jesh këtu kryetari në mbledhje, nuk ke kryetar në korridor. Në korridor si në mbledhje. As në kafe, për fatin tonë shumë të mirë. Po, akoma se ke kuptuar. Në mbledhje, në mbledhje. Akoma se ke kuptuar, në mbledhje. Ishte fat për ne që jemi aty. Po s'është fati joni keq, se të ka caktuar partia, të ka caktuar. Të ka
caktu partia, jo ne. S'kemi asnjë problem. Jam un kryetare. Po pra, s'e ka caktu partia. Është opozita që e kryeson. Jo, në fakt ti e përfatin tonë të mirë. Realisht ti e fati joni mirë, ti na edhe dëshmimi juaj është pa merë. Shqyrë të kemi se me këtë sjellje që bën vetëm Derna bën, por çështja është nuk është këtu. Kryetari je këtu në mbledhje, jo në korridor. Në korridor s'ka kryetar, ka deputet. Tani je në mbledhje, je kryetare e komisionit. Do na lejosh? Do na lejosh? Do mendoj se do e rrëmbesh drejtimin, po turpi mand. A do na lejosh? Arritur atje, domethënë e kupton, jo qesharakës, por te qesharakës. Do na lejosh të bëjmë mbledhje apo jo? Kjo është për te qesharakës. Është pyetja 50. Do na lejosh të bëjmë mbledhje? Unë aty te dera Vogardo ti nis mbledhjen e hej zoti mand. Hej. A pas ka nisur mbledhja, se po thoshe që s'ka nisur mbledhja. Do marrim porosin tani, prisë do t'japim porosin. Pritse i dhan porosin. Të takoheshim, se duhet me t'i thënë gjitha edhe kush merr telefon. Ishte detyrim institucional të përgjigjesh kryetarit të kuvendit. Siç e ke edhe ti detyrim konstitucional. E ke përballuar me sukses boshllokun e mungesës së kolegëve. Çështja është. E ke bërë zhurmuse si asnjë tjetër. Edhe një pyetje është, do na lejoni se nuk kemi ardhur për të bërë grusht. Ne nuk kemi ardhur këtu për të bërë grusht. Do na lejoni juve që ta nisim normalisht. Jo, është nisur, s'kemi çfarë. Jo, nuk është nisur, mo nuk e nis dot ti. Do bësh kërkesë procedurale ta mbyllësh, e ta hapësh prapë se e ke fiksim për ta hapur ti. Jo, zotri, jo. Do ta mbyllësh, ta hapësh prapë. Kjo mbledhje nuk ka nisur. Ore, Plarent, më normalisht se të shkulin mikrofonat çfarë do sipas te, po shumica mendon ndryshe. Shumica mendon në dyrë të ndryshme nga ty, duke shkullur mikrofona. Shumica mendon ndryshe. Nuk hapet pa qënë kryetarja. Êshtë hapur, gja. Harroje. Po si harrojmë, se s'është me të harrojmë. Po si harrojmë, qa betë që se harrojmë? Po qa do të bështë të që? Do në imponohesh të nuk e harrojmë për shumë. Nuk e kemi zbatuar ne. Qa do bështë të? Po kërkoj aty ku duhet, jo këtu. Filoje nga etika. Jo, me forcë. Filoje nga zbatimi etikës dhe irregulores. Do të bështë me forcë këtë punë. Jo, jo, po nuk po si pra. Neve jemi këtu ku po jo, Max Plarent maksimum i dete mikrofonin vetë. Po mirë pra, shumica mendon ndrysh. Po mi shumica maksimum i dete mikrofonit, e adhuroj. Se lejojmë në palishmëri, vjen keq tani. Shkonin në palishmëri te Surreli, jo këtu. Tani zonjë edhe po ta përsërisë. Ti ke ardhur për të prishur mbledhjen? Jo. Kam ardhur aty në orarin e duhur për ta hapur mbledhjen ashtu, pavarësisht se keni thirrur të mbledhjen në shkelje të çdo rregullore. Na lejo të vazhdojmë mbledhjen. Na dërgon një punojse e kuvendit, çon një email, mblidhet komisioni, kuptoni çfarë po bëni juve apo jo? Se fusni edhe turpi madh. Të 52 zonjë për 52-ën herë po të kërkoj. Do na lejoni të vijojmë mbledhjen apo jo? Jo, pra jo, mbledhja nuk është hapur. Të ndërruar një gjë që nuk është hapur. Si mendoni vjen? Nuk mundet të vijojë një mbledhje. Ilir, ke gjë për të thënë? Un kam idenë që ne duhet të marrim një masë. Ja dha fjalën Ilirit tashti. Ja dha fjalën Ilirit tani, jo po zbatim të rregullores. Në zbatim të rregullores, ne nuk mund të na marrë askush peng komisionin. Asnjë kryetare e deformuar nuk mund të marrë pen komisionin. Po nuk a ka mundsi? Jo, pra s'ka mundsi të shaham mbledhje çfarë po flet. Po çfarë po flet ti? Ka mundsi ta. Po çfarë po flet o Klodi, se shaham mbledhje, ta hapim mbledhjen pastaj ta jap fjalën. Po jo, pra çfarë? Po çfarë po flet? Folkoti, folkoti, po kë po flet? Munde? Po kë po flet? Më hapësh le. Po nuk kemi, nuk ka nisur pra. Të dalin dëshmitarit tani si mbledhjen. Tani nuk ka nisur mbledhja. Të lutem. Nuk ka nisur mbledhja. Ju s'ka nisur mbledhja. Po pres që ju të dalin dëshmitarit dhe të nisin mbledhja normalisht. Kryetare. Ore, un po pres që sipas ligjit të fillojmë mbledhjen, të dali dëshmitari dhe të nisim mbledhja. Kot flisni tani se mbledhja është hapur, mbledhja nuk ka filluar. Harrojeni, po jo pra jo, për çfarë lejo? Po jo pra. Po një minutë do të them një fjalë. Po çfarë më? Po më dëgjoj një minutë. Folti po duash, po çfarë? Kujdeset Rajmer. Do të qetësohemi pak gjithë edhe një minutë të shohim të kthejmë syt nga ajo që kemi kalendarin përpara. Po. Është kështu do bëni kalendarin duke e lënë kryetarin aty për jashtë apo jo mi Klodi? Jo, mi kam dhënë me kuptimin. Vazhdojeni kur si jam un, kam dhënë me kuptimin për dëshmitarët, për të gjitha. Po jo kështu, mblesh mua te dera ti ti nisës, po jo. Jo, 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 ka një limit, nuk shkel dot ti. Kemi ato që ka vendosur seanca dhe parlamenti. Jo, jo. Vetëm një sekond pushosh, kemi gjithsej 6 ditë. 6 ditë që na mbetet për të mbyllur komisionin. Që e kemi kërkuar edhe e kemi shtyrë dhe kemi marrë më tepër. Po pse kështu do i bëni këto? Mendoni ju lutem. Kështu po i bëni, kështu do i bëni. Po jo, pra si bëni dot kështu? Po duro. Po si bëni dot kështu? Po harroj o Klot. Po qa po thua ti mua? Si do i bësh? Duke lënë aty deputetët për jashtë? Po jo, pra. Dëgjoj.
Ato, kjo mbledhje do hapet ashtu siç duhet. Ai 6 ditë, ligji e thot pasi ti jeni zauruar të gjitha hapat. Kjo është komisioni vokshi për Albanin. Jo, është komisioni mbas të ligjit për komisionet e timore. Më na lemi një 3 sekond të flasim. Dhe jemi mbledhur këtu për të tetuar një korrupsion maramëndës që ti para duhet ta kërkoje. Se di shumë mirë gjendjen e shëndetësisë. E di shumë mirë gjendjen e shëndetësisë. Kë komisioni keni kërkuar ju? Ender e drejtoni ju. Ju lutem, u hap mbledhja. Jo, pra nuk, sepse ju nuk ishe ke procedurën. O Klodi, a jem Terezia, unë të dera ti thua si ishe këtu. Nuk jam unë Terezia, jeni unë Terezia. Po ç'a thua mi? Po kur e ke nisur ti në 11 vjet? Po ç'a thua mi? Ç'a janë këto skenar më? Edhe sigurimi shtetit ja u ka zilim më për zotin. Po jo më, po edhe në kohë të Enver Hoxhës bëheshin kështu më. Në orën 11 ishit të unit brënda. Unë të dera aty ti hap mbledhjen, po qa kujton timi? Qa ndryshon nëse genti del jashtë? Sepse do të batohet ligji 1-1. Po 1-1 sa ligji? Ligji 1-1 nuk ka palishmëri të nga to komisione që drejtojnë nga opozita. Të komisionet e tjera, të partia socialiste, në Surel, bëni qartë të doni, këtu jo. Shkoni të obori Surelit, uluni aty, hapeni mbledhje, thirrini, thirrni gentin parin atje, sepse siguri do vinë në Surel dhe vazhdoni. Jo pra tashti. Ne vetë nuk e përmendim katin e 8. Asnjë. Tashi të qëndrojmë pa korrekt në deklaratat që bëjmë. Jo, po nuk. Asnjë nga ne. Kush është korrektësia? Unë te dera aty jap komisionin, kjo është korrektësia? Po jo, Miklot, po ti e para duhet kishe pranuar. Ti e para kishe thënë kujt është Albana te dera, çfarë po thua tani? Erdhi ti. Se ke qenë kryetare vetë. Po jo, pra tashi. Mori, jo, Klodi tashi. Ti e para, ti e para. Të bëj thirrje. Hajde të ulemi, të qetësojmë gjakrat, të dalim të shpitalit, ta nisim sipas ligjit. Do dalim të shpitalit, të nisim sipas ligjit. Kjo mbledhje nuk fillon në palishmëri, harojeni. Thjesht ti do ta prish. Ata drejtoi unë. Do bësh me forcë. Atje te Sureli bëni çfarë doni. Pra me klizma, me të bërtitura, me çfarë do e bësh? Si do batoj ligjin? Po si do e bësh? Pra ne duam ta vijojmë. Ju nuk dhunoni dot ligje kushtetut. Po çfarë si do e ndalosh ti këtë? Kushtetuta ja ka dhënë opozitës. Po pra vijim në mbledhjes nga shumica, si do e ndalosh? Si do e ndalosh? Se di që ti do e mbulosh, qëllim se sa ka dhënë. Si do e ndalosh? Si do e ndalosh tash shumicën? Qëllim se ja ka dhënë kërkuesi. Po pra, ti do të ndalosh shumicën të bëj detyrën. Jo. Po çfarë kërkon? Po si pas me e ne e kemi zbatuar ligjin, ne e kemi zbatuar. Do ndaloj palishmëri. Po si do e bësh pra me forcë? Do dali të shmitare. Me forcë, po nuk e vendos ti. Jo, e kryetare, po si e shumic. Po qa do poni uve? Është shumica që vendos, zonja. Do bëjmë këtë që kemi bërë, gja, e kemi hapur, e kemi shirur, e kemi lexuar formulën e betimit, është betuar zotria, e jemi në proces pyetje. Tani nëse, po mirë, kjo çështje që nuk e vlerëson ti, e vlerëson dikush tjetër. Tani, ti zonjë si do sillesh është pyetja, se ne jemi në proces pune, ke dy rrugë, o do na ndalosh të ushtrojmë detyrën, o do na ndalosh të ushtrojmë detyrën që është vepër penale, ose do ushtrosh detyrën edhe ti me ne. Tani, nëse ti do na ndalosh të ushtrojmë detyrën, ne zonjë do ta kallëzojmë prokurorin këtë, se ti do na ndaluar. Jo, do të kallëzojmë ne që ikët dje. Edhe ju mund ta bëni, patjetër, mund ta bëni. Ju mund ta bëni patjetër, edhe ju edhe ne. Patjetër. Jo, s'po të kërcënoj. Je duke kryer vepër penale, jam duke paralajmëruar. Ti po kërcënon mua? Ti ke kryer vepër penale, mo. Kush ka kryer vepër penale? Të gjithë. Kush ka kryer vepër penale? Ore të gjithë, mo. Kush ka kryer vepër penale do shkojnë në prokurori. Të jap edhe një kapele të gjithë, të gjithë. Tani, pyetja ime, po pyetja ime është, kam qenë unë atje dhe kam marrë vendim gjykatë. Pra, po ti kujdes çfarë vendimi do marrë gjykatë, se për mua ka marrë vendim gjykatë. Formës prayer. Po pra. Tani, këti kujdes me vendimin e gjykatës. Tani ajo që po të them është, ne jo s'është kërcënim fare, ky s'është fare kërcënim. Jo, mos se kam fare për qëllim. Ti e pa të më trombësh mua, pa trombëshme dhe pa kërcënueshme. As nuk e kam fare për qëllim. As garda aty te dera asnjëri. Do na lësh bëjmë mbledhje apo jo? Na trëm dot. Do na lësh edhe një herë. Do na lësh. Media të dalin dëshmitarë. Do na lësh. Jo, nuk po të them dot të pra. Ti ne jemi në mbledhje. Ne jemi në mbledhje. Ju jeni të pasim që përdorni dhe minore në përputhje. Nëpërmjet zhurmuses je duke na prishur mbledhjen. Tani, jo, un jam, ja ku e ka mikrofonin. Jo, ku iku? Dje. Dje apo sot? Sot apo dje? Po edhe pastaj. Jo, po ti s'po mbledhë ju. Dje po të konferencë. Do të ikë edhe sot. Do të ikë edhe sot. Po çfarë? Po çfarë vazhdove? Pse ikë? Jo, më nuk kam marrë urdhër nga kush. Kam marrë urdhër që kam marrë urdhër, mori urdhër dalini te dera neve. Pyes aty. Do të pyes, jo, s'kishte, nuk ishte betuar askush.
Jo, more se keni ardhur për ta prish dhe dje. Jo, jo, dëshmitare ishte mbas derës. O zot, o zotri. Ju erdhët për konferencë shtypi dje. Po flet me mua, me po flet. Dëshmitare dje nuk ishte pyetur. Dëshmitare dje as ishte formuar thën betimin, formulën e betimit, as nuk ishte përballë, sepse zonja nuk e lejoi se filloi mbledhjen zonja. Ç'a po thumë? Kush po e prish më? Si po prish? Jo, un jam mbledhje. Po provokojnë kujton, kujtuesit do rinim aty për jashtë neve. Patjetër. Patjetër. Jo fare, jam shumicun këtu. Ne jemi shumic. Në vjen keq, jemi shumic. Do shkelësh ligjin ti, se jemi shumic, ne. Se je shumic nuk i shkel dot ligjet. Ne po vijojmë mbledhje. Ja ku e kemi dëshmitarin. Hajde pyetini. Si? Patjetër, patjetër. Sigurisht. Sigurisht, jemi shumë dakord. Po kush ta? Po pse kush e refuzoi kryetarin? Pse? Kush ma tha, ku ma thot këtë? Deri në orar. Ligje. Keni pritur mua? Ka thot ligje. Do se kemi ra dakord së bashku patjetër. Po e kanë prit dakord me mua? Po se s'dyte, nuk më pyete. Nuk më shkruajte as më pyete. Jo mor zotëri. O Petrit, edhe një herë. Ne e kemi pritur kryetaren kur kemi pasur mirë kuptim, kur kemi pasur mirë kuptim plot. Po lëre mo turpin se turpin o zotëri secili ka ballin e vet, lëre turpin tash se më tregoti ballin mua. Ti mba ballin tatun, mbaj ballin tim. Balli do thot turpi nga vimun. Do thot turpi pra turpi, apo se jeni duan të thon turp. O zotëri, anë nga vimun, se ti se di se nga vi, po thuhet balli. Është nder. Jo mirë është ta dish, është zonë respektuar. Po mirë, s'ka problem. Është zonë super respektuar që këtë punën e nderit dhe të ballit ka një 500 vjet që e ruan. Ka 500 vjet ka luftuar. Ka 500 vjet që ka luftuar për ballin e nderit. Tani mirë është ta dish. Mirë është ta dish se nga jam, po s'ka rëndësi kjo. Dhe unë po shkoj patjetër, unë e di se nga je dhe je nga një zonë respektuar dhe po them ballin tënd e ke ti, ballin tim e kam unë. Mos pa trego mua ballin. Mbaj ballin tënd. Nderin tim mos ma trego mua asnit. Sipas teje. Tani edhe një herë, nëse se kupton po ta shpjegoj. Nderin tim ma lër mua, nderin tën mbaj ti. Mos u fut në historinë nderi. Ajo që po them është, kur kemi pasur mirë kuptim me kryetaren, kur kemi pasur mirë kuptim plot për kryetaren, e kam pritur gjysmë, madje kam prit një javë. E kam shtyrë të premten, se po të lutem ta mbaroj. Ta mbaroj. E kemi pritur. E kemi me mirë kuptim, nuk thash unë. Me mirë kuptim të plot. Në me kryesi. O Petrici, e vetëm duke folur se duhet dëgjuar. Ajo që po them është. Kush po gënjen? Po ju iket më. Po patjetër që iket, sigurisht. Sepse nuk bëhet mbledhja, nuk bëhet mbledhja në gjungël. Mbledhja në gjungël s'bëhet. O zotëri, apo i bie tavolinës di kështu ti. Nuk bëhet mbledhja ashtu. Me sa di unë, nga qytetaria nuk di se bëhet mbledhja ashtu. Dhe kjo ishte arsye pse iket. Kjo ishte arsye pse iket. O zotëri, kjo është arsye pse nuk ka rëndësi se ku lind. Ti e Tiranës i vjetër, nuk ka rëndësi se ku lind. Ka rëndësi si sillesh. Unë e di, ndoshta kam gabim, po kur bëhet shujurm nuk kam mbledhje. Emër ti pikë ke qenë çfarë këtu se s'po bëhet as mbledhje asgjë. Jo, unë isha mbledhje. Erdhi kryetaria, na tregoi edhe forcën fizike, na rrëzoi mikrofonat. Jo, ti tregon forcën me mua. Jo, unë s'kam mbledhje. As i forcë. Po kundërzi. Ti mua don por jashtë nga drejtimi po jo pra. Ti mendon. Unë po ta them për. Ti futet përpara në sallë. Unë po ta them për 50 herë. Që vjo, vjo mbledhja. Jo, mbledhja do hapet. Plara, po si s'do ti? Nuk vjo pasu të me shpatë, shpatë, me shpatë, s'ki shenë e molotov sot të qanë. Tani, ishi me fatë, s'ki shenë e molotov sot në vete. Edhe vetë ju e dini që përja fusë një kotë. Por jeni detyruar se jeni fut një cep që se dini si medal, por çështja është duhet futemi edhe ne, duhet futemi edhe ne këtë cep minore në që përdoren në protest. Ne ju mirë kuptojmë shumë se çfarë cepi jeni, por ne nuk futemi dot këtë cep se jemi 18, nuk na zë. Çështja është tash ne do ju zër. Mirë, kur na zër? Do ju zër patjetër. Tani jeni një cep. Do ju zër që çkemë to se keni bërë tuaj, ne nuk e zgjidhim dot. Ai dëm e keni bër. As ne sa zgjidhim dot. Ne jemi për mbledhje. Ju a jeni për mbledhje? Po nuk e harrojmë, nuk e harrojmë. Mbledhja do filloj. Të hapim mbledhje siç është. Është hap mbledhja. Jo.
është mbyer. Jo, jo, sipas te. Ky është interpretim politik. Ky është interpretim politik që ti e do për gazeta, po un jam duke thënë çfarë thot ligji. Jo, un po. Absolutisht po. Un e du për shtet. Un jam këtu për shtet. Patjetër. Ne jemi tash 10 vjet për shtet këtu. Po se ka shtet pra. Se ka shtet. Prandaj, atëherë kush kishte shtet, kur s'kishte shtet, vdisin në sallë operacione se dinte kush se sa ishin infektuar. Atëherë kush kishte shtet? Jo, s'bëj doktorin, bëj qytetar. Qetësoni dhe bëni bashkëpunus për Shqipëria 2030. Pra, ata thon sallat infektuara, ecë merr vesh sa njerëz kanë vdekur nga infeksioni për këtë gjë. Po kjo është histori tjetër. Edhe tani. Ti ke pasur lëvizimin, i ke tani. Ora se ke sallon, i ka dhënë, ka dhënë rekomandimin grupi punës që të mbyllet 10 ditë. I ke tani mbas realizimin, mbas vjetjes së parave së realizimin. Edhe tani. Dhe ky është krim i madh sepse asnjë mas nuk është. Po sigurisht. Asnjë mas. Krim i madh vetëm kur është gonton. Kur vriten njerëz në jo, jo s'është krim i madh. Dhe tha kishte shumë mirë, kishte edhe problematika në raportin. Kur vriten njerëz bulevard. Ti kujton se do fillosh? Jo more. Ti kujton? Krimi ka vetëm kur jemi në pushtet. Se do patisësh ato në 2006. Kur vriten njerëz në bulevard, çka krimi më? Jan pafajshëm. Po jo, do filloj nga Edi Rama. Do vazhdojtë Ilir Beqa. Po, po, përgjithshme po. Do vazhdojtë Ogerta Manastin. Përgjithshme patjetër. Po ne nuk zakon që prokurorët e përgjithshme ju thoni lavdër në bulevard mbarojnë punën në Ngratën, pastaj ato dëshirat tuaja janë në sipas dialog drejtësi. Pyetja është kush e shkel linjë? Pyetja është aty ai mbrojtë. A do bëni mbledhje apo jo? Ky është pyetja. Nuk ka nisur mbledhja. Nuk kanë çfarë mbledhje. Ne gjajmë mbledhje ka një. Do dalni të spitalit? Po jo, orë gjys. Do dalni, jo, jo, mbledhja s'ka nisur. Ne kemi orë gjys në mbledhje. Ju po bllokoni mbledhjen. Është e palishme. Tashi doni ta bllokoni mbledhjen apo do të vijojmë mbledhjen? Dëshmitari ka një orë gjysma, nuk na ka bërë çfarë, na presin në një orë gjys. Por u skem pengmarrja ku jemi gjithë. Jo, mor, ja ku jemi. Sot komisioni. Ja ku është komisioni? Komisioni është këtu. Thu ti, po jemi ignorant, jemi pakic, jemi pakic. Petrit, fito votat që dalë shumic. Merë votat qytetarë që dalë shumic. Shumica vendos. Shumica vendos. Lejmë proletarën për të... Okej. Okay. Po vazhdojmë, që po thua më Klevis? Po që po thua më? Po si do të vio është i mbledhin e palishme më? Po kush je ti më që vio ke pytin mbledhja së shapa koma? Që po thua? Jo mbledhja së shapër. Po bolle bot një herë më? Po bolle bot, po që kujtonit juve se do rria për jashta unë, da jeni se shpet e shpet. Këtë skenar kështë juve? Po ju ra pra skenar i dhe djetë nuk e vioni do të ka kje kur bo si mund, atër bëni që doni. O kryetare, të lutem, unë kam se të bëj për unë do bëj ca pyetje. Sa ti mun, nuk bën dot pyetje ti për ndërsa. Ç'a do bësh ti për ndërsa? Ç'a do na bësh ti? Nuk hapet mendja. Po ç'a do mbosh ti Albana Vokshi mua? Jo, pra nuk e hap dot pra. Po ç'a do mbosh? Do ndalosh me zor. Po do ndalosh si. Si. Do hapet mendja. Jo, fjalën e kam marrë unë gjatë. Se ti s'ty unë se ti do po sepse ke dal nga roli jot. Ti je bë ti je bë uzurpatore e rolit tënd. Ti nuk je drejtuese, ti je një anshme. Ti nuk je për drejtuar, ti je për sjell, jo, jo, drejtuesi s'është i njanshëm. Drejtuesi mes deputetëve nuk është i njanshëm, po nuk isha sot si jam, nuk duhet të jem. Para 10 ditëve ishte ndrysh. Ishte ndrysh, po sot ka sjell partia ndrysh. Tash unë nuk mund të rri sipas humorit partisë tënde. Tani o je e paanshme mes deputetëve të dy krahëve. Do zbatohet ligji për aq kohë sa jam. Po thu ti, po edhe ne jemi për zbatuar ligjin. Ne kemi zbatuar ligjin. Ti nuk e shkel dot ligjin. Jo, shumica. Shumica thotë që e kemi zbatuar ligjin. Jo, nuk po zbatoj. Unë po të ftoj për 50 herë. Mos bëj masime publike, nuk bën dot. Më jep fjalën, po them. Ta jap fjalën pra. Po më jep fjalën, kjo është uzurpim. Kjo është uzurpim. Ka nisur mo, ti nuk e uzurpon dot drejtimin. Ti s'bën dot kryetar. Ti do më mohu. Ti je një lloj, ora ti je një lloj me thënë se un jam sall. Po ka jemi në im sall. Ti ti thu jo tash bëj. Jo tash bëjmë vërtetën. Ti je në sall. Jo këtë po thua pra. Dhe presësh që të zbatohet ligje dhe të nisi në mënyrë ligjore. Po s'ka nisur pra se jo. Po shqyrë zotit ligje ka zgjidhur. Ti po thua një gjë. Nuk ta ka dhënë ty Plarent. Po mirë, pavarësisht se do të dëshiroj, s'ta ka dhënë. Po se dua më fare, kush ta ka fiksuar kokë mua? Ti nuk e hap dot punë dera ti, po si dua fare, un jam shumë i lumtur që ti je kryetare. Ka një minimum, minimum korrektese do Alban, këtu jemi në sallë. Zonj, un jam shumë i lumtur që je ti kryetare, po kur del nga roli kryetares apo kur kryetar ose kur kryetari çmendet, në thonjza, duhet vendosë shumica se ka raste si ka parashikuar rregullore kur kryetari çmendet. Tani kur çmendet, nëse çmendet kryetari, në thonjza gjithmonë, po nuk është çmendur, ajo është normalisht. Ti kujdes edhe një herë po them. Ajo është normale, nuk duhet të dëshmojmë. Në këtë rast, me shumica rolin,
se ne nuk mund bllokojm punën për një njeri. Ofendimet dhe fyerjet. Për një njeri nuk është fyerje fare, thashën thonjza. Ofendimet dhe fyerjet. Nuk e kisha për ty. Nuk e kalojnë të drejtën po, nga ana ime. Ma kujtohu një herë çfarë të ndër, të lutem. Pa kujtohu një herë çfarë ke folur. Nëse nuk jemi kujdesshëm, bëj kërkesa për kace. Ta kuptosh mirë mos e vendon. Edhe një herë po them. Tani në sekretaria do më imponoj shumicës. Nuk mundet një person të imponohet shumicës. Jo nuk mund të imponohet shumicës. Shumica mendon ndryshe. Jo ligji e interpreton shumica. Jo, shumica pa tjetër. Nuk ja kalon shumicës. Ligji interpretohet nga deputetët. Ja kalon pakicës për fatin tënd të keq. Po shkuljen e mikrofonave ku t'ja ka lënë. Kur un jam aty. Po shkuljen e mikrofonave ku t'ja ka lënë. Zonj, ti nuk mund të imponohesh shumicës. Çfarë pike rregullore të shkuljes mikrofonave? Do vijoje punën. Doni dalini, a? Doni dalini vijoje punën. Sa për Lore, protokoll? Zonj, sa për protokoll? Lejoj ky të flasë se aq meriton po lëre. Tu të konsumuar, kaq që ke kreativitetin deri aty? Skema? Skema? Ke arritur pikën tënde kulmore të karrierës politike sot. Me atë shkuljen mikrofonave je papa. Zonja Vokshi, një talent i spikatur i fshehur. E di edhe vetë që kishe apo sot e zbulove. Ai, oj lir. E di sa, e di. Po më vjen keq për ty për sot. E di sa keq. Më bëj shumë mirë që do vjen keq për mua. Më vjen shumë mirë. Më vjen shumë mirë. Po e di sa keq më vjen. Faleminderit. Faleminderit. Je bër për keqardhje. Shumë faleminderit. Zonja Vokshi. Po e kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. E kuptoj. Zonja Vokshi do na lejojë. Nuk ta marr për keq çfarë do të thua sot. Lore, ri, ri. Je në gjendje për të ndjell keqardhje të rënd. Më vjen keq. Rritë pozicionin që ka lënë, lutem. Unë këtu jam. Rritë, lutem. Unë këtu jam. Ri, ri. Sikur dhe ti të rrihet të paktën te pozicioni i të qenit grua, do të thot elegante, etik dhe e përkushtuar në zbatim të rregullores, do kishe shptuar atë pikë fije të dinjitetit që të kishte ngelur. Gratë, në fakt e vlerëson shumë kryetari juaj. Atë pikë fije të dinjitetit, ai që ju punon në mikrofonave të përditshme, ke edhur poshtë pak elegancën dhe pikën e fundit të dinjitetit që kishte ngelur. Po sjelljen ashtu, mund ta bësh të selia e Partisë Demokratike. Atje e keni zakon që shkulni e godisni njëri tjetrin me qysje me shkopa bejsbolli. Tu jemi në komisionin e timor. Po, nuk ja usit dot un problem. Atë standardin e sjelljes bëni në tjetër vend. Fillimi mos bini civile ju ka shqetësuar, nuk flini dot për habitatin. Ajo se lihet habitati i dhunës. Ishte vetëm fillimi. Atje mund të shfrenë ato. Vetëm fillimi, ishte vetëm dita e parë. Jo këtu. Vetëm dita e parë mos bini civile në shitë. Komisionin e dhunës tani ta vrasim. Si ç'a bëni? Po. Do marrim armët. Si ç'a bëni? Armët tani kanë ngel armët, s'kan ngel gjë tjetër. Mo lutohen për dorët. Kanë përdorë më lotop, të shi bomba rama, dhe bomba dhe kalashnikov të një kanë betur. Si një janar, nuk marim njërës të armatosur që sulojnë institucionet, një se një janarin e ka bo kryetari juve, të kini kujdes. Zonja Vokshi, jemi të gatshëm të përbalim edhe kalashnikovit. Vetëm a i mund t'i bëj ato, vetëm a i mund t'i bëj ato. Ja se do e gjej drejtësia ku shë ka bërë, pa mera. Për fat të mirë po mere drejtësia me një se një janarin. Ja pak durim, pak durim. Pak durim se do i gjejmë kush e ka bërë 21 janari. Kemi gjithë durimin e botës për të shkuar drejt. Do na kemi besimin te drejtësia e re. Durimin e botës për të shkuar drejt. Sepse më në fund Shqipëria për meritë të Partisë Socialiste ka një drejtësi të drejtë. Ka një drejtësi të drejtë që do vi para ligjit. Të gjithë ata që kanë shkelur ligjin. Të gjithë kriminalët që kanë abuzuar me ligjin dhe ka vrarë protestues të pafajshëm atje në bulevard. Nuk do shpëtojnë dot. Nuk do shpëtojnë. Ju do shpëtojnë. Sepse drejtësia vonon, po nuk harron. Se nuk do të shpëtojnë zemërimin të qytetarëve që po i vrisni çdo ditë. Që po i vdisni çdo ditë. Shko tek ekologjiku, pse separati keni vjedhur. Pipa kuj se po shihet. Prandaj njerëzit nuk marrin ilaçe, prandaj njerëzit nuk marrin shpime. Ose bëni të ndihmoj kolegu, bëni mendri. Bëni mendri. Çfarë po bëni dorë se po përballoj shumë nga kësionin hetimor. E kuptoj tani po iko çfarë. Mos u bëj gjisa rake po krimë. Po çfarë po thua me ohe dona? Po çe vini për dorë? Dona. Pse po në momentin se s'ka nisur akoma? E kuptohet që është tallë. E paralidhjes së kontratës. Mos i përdorni. Un kam disa pyetje. Po ajo se kuptoni se do të përdorni kontratën. Lidhet me a mund të na shpjegoni rolin që ka pasur Ministria e Financave? Dhe konkretisht pozicioni që ju keni mbajtur në fazën paralidhjes së kontratës të sterilizimit në këtë rast. Faleminderit.
Ma po si e kërcënon dëshmitarin, mo, si mund ta kërcënosh dëshmitarin? Po je duke kërcënuar, o zonj. Mo e kontrollon gjuhën si po i flet. O zonj, mos i bë dëshmitarit presion, nuk ka ai as i borxh ti bësh presion ti. E ka thirr komisioni hetimor. E ka thirrur komisioni, jo nuk po e drejtoj un fare. Nuk po e drejtoj fare. Biles edhe me mikrofon. Ti do ta lësh drejtimin, ti do ta lësh drejtimin e tim. Publik. O zonj, ti do ta lësh drejtimin. Mustafa Matohiti ndoshta i jep porosit më mirë mos mirë Sureli asnjë. Mu ma jep ligji dhe ma jep përgatitja që kam për këtë komision. Pse nuk bëjton? E ka bërë. E bëri pyetjet. E ka bërë pyetjet. Po pres përgjigje. Deputeti e ka bërë pyetjet. Ti nuk po lejon dëshmitarit përgjigjet. E ka dhënë dëshmitarit nuk i bën dot presion, nuk i bën dot presion dëshmitarit. Po sigurisht mos e ju këtë qëllim keni ju, patjetër, se ju s'doni të krijoni kushte që të bëhet mbledhja, patjetër. Ky është skenari që sapo zbulove. Ky është skenari yt dhe i zonjës Vokshi për të krijuar një ambient i cili nuk funksionon. Po, tani sot nuk iki, sot nuk iki. Nuk iki sot, se... Jo, sot nuk iki. Dëshmitari... Pse s'punon? Do me thënë, keni artu për të ndaluar mbledhjen. A, është për shka kryetarës? Zonja kryetare, keni artu për të penguar komisionin të zhvilloj punimet. Jebi që mikrofonin, o... Ky është qëllimi sot? Ilir. Ilir. Po, Ilir. Po, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Po pa tjetër, e pa tjetër dhe me urdhër, se kemi hierarki, po. Po, po, punon. Meri, ja, i punon, jepja. Si? Qatë themun, kryetari e ka prish. Ja pra, ja ku e ke ndorë, e ka ndorë. Orë, ti s'do t'disha zhërë, ti s'do t'dija se ku je, po qështja që ja ku ka të kryetari e fishtë ndorë. Po ja, sa tha inxinjeri, sa po e tha inxinjeri. Po, ja ku e ka mba ndorë. Po s'ka problemë, nuk di gjonë, s'ka problemë. Po që kemo se ka kamera këtu, pa merak. Po s'ka problemë. Ka kamerë, patjetër. Patjetër. Patjetër do të vazhdoj. Ka urdhër ty mos ik më. Se e mos u merr, mos u merr me atë pjesë. Se mos u merr me urdhat e mi. Nuk vazhdo. Merr me tuat. Vazhdo dëshmitar përgjigjë. Nuk e uzurponi dot drejtimin më. Nuk e afroi çiko. Çapo bone. Afroeni. Çapo bone më. Për çapo e bëni këtë? Për çapo e bëni? Kur ta ndash menjën se që do bësh ti, ne po vjojmë i erë, ti ndaj e menjën. Ti ndaj e menjën se që ke për të bërë. Ne mos ju drejto gendi se ke shoke dhe është dëshmitar. Nuk e merë fjallë nga tyaj. Vazhdo. Përgjigje të pyetjes, thjesht doja të seroj. Jo, zëgjone, nuk dëgjone. Roli i Ministrisë Financave. Vazhdo, dëshmitar. Në shqyrtimin e... Ja keni heqë vetës... Cilës pytje po e përgjigje? Cilës pytje, sa të se të gjumë asni? E të gjumë në, ti po bërtise. Koncesioneve dhe patentetit publik privat... Nuk të gjumë. Bërët në përmjet... Kur bërtet, nuk të gjumë. Nenit 22, i cili citon se... Projekti që ka... Vazhdo, dëshmitarë, vazhdo përgjigje. Nevoj për mbështetje financiare... Po, po, vazhdo, zëtri, vazhdo. Si përcaktohet nga studimi fizibilitetit, kërkon një miratim para prak nga Ministria Financave në lidhje me përballshmërinë, qëndrueshmërinë dhe fizibilitetin fiskal, do me thënë ndikimet dhe rrisjet fiskale të mirë njërshme dhe urgjente. Pra, në këtë frym të këti, të kësaj piket të këti neni, ne e kemi shqyrtuar studimin e fizibilitetit. Kjo është dëshira jote, po. Nuk e bën dot të shmi në këto kushte, pra, nuk regjistrohet të shmi, harroje. Te për pjesën e qekatit. A të gjona po jo? Që në këtë pik. Po.
në kronologjin e shkresave që kemi midis Ministrisë së Financave dhe Ministrisë së Shëndetësisë, fillimisht është dërguar nga Ministria e Shëndetësisë raporti i studimi i fizibilitetit, ndërkohë që në vim janë shkëmbyer dhe disa memo ndërmjet punojësve të Ministrisë së Shëndetësisë. A mund të na thoni nëse keni dieni atko ose tani lidhur me përmbajtjen e këtyre shkresave? Është për jo. Çfarë do të thotë nuk ka implikime fiskale? Për pjesën e shpenzimeve normalisht do të thonë që ka, sepse është me mbështetje buxhetore. Pra për mbështetje buxhetore, neni 42 e specifikon qartë që ministri i financave duhet të shprehet. Pra të jap miratimin e tij para prak për studimin e fizibilitetit. Unë nuk kam pyetje tjera për dëshmitarin, po dua ta them diçka dhe dua të jem në mikrofon. Në vitin 2010 unë punoja në Ministrinë e Financave, kur ministri ishte i qeverisë të Partisë Demokratike dhe zoti Opre mate pozicionin e drejtorit. Po flasim për një nëpunës civil të dalluar dhe atë kujdes shpresoj që në vijim ta shohim nëse do t'i ktheheni edhe personalisht ose jo. Asnjë pyetje paraprakisht. Unë ju falenderoj, zoti Opre, për qartësinë që dhatë, për pjesën që lidhej me drejtorinë edhe me pjesën, me atë drejtim të ministrisë që ju përfaqësoni. Faleminderit. Atëherë kam unë disa pyetje, zoti Opre. Së pari, se është mirë kuptueshëm që këtë zhurmë nuk arrin dot të gjej edhe të kuptosh tamam se çfarë u tha, po ajo që do më intereson është fakti që gjatë periudhës kur është miratuar studimi fizibilitetit i kontratave koncesionare ku ne e kemi shtrirë objektin e hetimit ton. Çfarë detyre keni pasur konkrete në Ministrinë e Financave? Unë kam qenë drejtori i analizës dhe programimit buxhetor në drejtorinë e përgjithshme të buxhetit. Dhe ne kemi shqyrtuar vetëm studimin e fizibilitetit. Ndërkohë, ajo që më intereson, zotin Dreca apo ju tërheq vëmendjen që mos vijoni të mos po tërheqje vëmendje sepse po ju kërkoj që të mos vijoni pa lishmërinë. Po ju kërkoj të mos vijoni pa lishmërinë. Po ju tërheq vëmendjen të ndërpritet pa lishmëria dhe të vijohet me mbledhje normale. Nuk e uzurponi dot juve. Nuk i mbulon dot ky komision problemet e tua personale, problemet e Edi Ramës, problemet e Ogertës e Merat. Jo, pra nuk e uzurponi dot juve, nuk e uzurponi dot të Ministria e Financave, jep mendim. Është nul, ky komision është nul. Kjo dëshmi është nul. Ka arritur nuk në një konkluzion të studimit harroja sipas tyre. Dhe ligji parashikon, ligji për koncesionin parashikon që Ministria e Financave jep mendimin e dytë për këtë çështje në lidhje ekonomicitetin, po e përmbledhun në ekonomicitetin, sepse ka disa element që parashikohen ligj, e studimin fizibilitetit. A mund na thoni si e keni vlerësuar ju këtë moment dhe si ka rezultuar për ju ekonomiciteti i kontratës koncesionare, dy kontratës koncesionare, që ne kemi objektetimi?
Ligji shpreh qartë, domethënë detyrimin se në çfarë kënd vështrimi Ministria e Financave shikon, domethënë studimin e fizibilitetit. Pra shikon nga pjesa e qëndrueshmërisë dhe përballueshmërisë buxhetore. Dhe shikon po kote keni pra se kjo dëshmi s'ka filluar pra, mbledhja fare. Kote keni mos se kjo dëshmi as nuk regjistrohet, as nuk është pjesë, kjo dëshmi është nul. Këto seanca do bëhen kur tjetë edhe opozita tjetë dhe deputetët e opozitës që neve duhet i kemi të pranishëm. Kote të keni, o gjeti kote ke, ti kote po fletë se nuk ka për të regjistruar asgjë nga, nuk regjistrohet asgjë nga dëshmia jote. Sa do të bësh ti të mirin këtu, sa do ti të përpiqesh, sa do të përpiqesh që të bësh figurë të mirë me këto, harroje që dëshmia jote vlen, nuk vlen dëshmia jote, sepse kjo mbledhje është nul, as ka nisur, as vion, sepse nuk e uzurpon do të plaren drejtësa këtë mbledhje. Faleminderit, zoti Opre, pyetja tjetër është që nuk ka pyetje tjetër, o plaren drejtësa, kote ke më, kote ke. Kote ke pra. Okej, Ministria e Financave po ashtu ka një. Ti kujton se këto do regjistrohen, po nuk regjistrohen këto. Nuk regjistrohen. Kjo është mbledhje nul sepse ka nisur në mënyrë të paligjshme në vijim të kontratave koncesionare, pra mbasi është miratuar kontrata koncesionare, detyrimi ligjor është që Ministria e Financave verifikon për çdo vit. Po këto mhapit ky me pas njeriu çik ka vijuar kontrata përkatëse. Mund na thoni se çfarë raporti është ka mbajtur Ministria e Financave në vijim për këto kontrata, pra si kanë vijuar nga pikpamja e objektit vrimtarisë të Ministrisë së Financave dhe nga pikpamja e detyrimit ligjor që ka Ministria e Financave referuar ligjit për koncesionet? Po çfarë po përgjigjesh? Çfarë po përgjigjesh? Për çfarë, për cilën pyetje po përgjigjesh? Për cilën pyetje po përgjigjesh? Sepse ti këtu po je në një mbledhje që është e paligjshme. Çfarë po? Çfarë po flet? Kush po ti bën ty këto? Jo para se kishim pyetje, neve duam seans normale. Ne duam seans normale dhe duam që të pyetë normalisht. Seans normale. Në një mbledhje që ka nisur në mënyrë të paligjshme, nuk mundet të vijoj dëshmia, s'mundet ta vijoj. Edhe ai kot flet se asgjë s'ka për të regjistruar. Kjo është mbledhje nul. Kjo është mbledhje nul, pra nuk regjistrohet, është mbledhje nul. Nuk bëhet mbledhja se do plaren drejtësa, m'vjen keq tashti. Nuk bëhet mbledhja se do dashka majoranca me përjashtu opozitën, kur opozita është aty te dera. Po kot e keni se nuk regjistrohet, s'ka për të regjistruar asgjë prej këtyre. Sado agent Opret përpiqet që të bëjë një figurë mirë. Këto kote ka vën fuqi fill pas po bëhet palme ai dutët po bëhet palme abuzuesit po mundoheni që të mbuloni krimin në shëndetësi 200 milionë euro të vjedhur ata abuzuara dhe vjen dhe e mbron këtu në relacion dhe për sa jam në dieni ky rregull është respektuar në mënyrë rigoroze pra gjithmonë të ardhurat pagesat buxhetore për kontratat koncesionare. Qoftë drejton. Pagesa buxhetore kanë qenë kushta ka dhënë fjalën ty? Po si e merr ti fjalën? Si e merr ti fjalën? Si e merr ti fjalën? Kur mbledhje kur jam unë këtu, si e merr? E kuptoni që nuk ka mbledhje. S'ka mbledhje. Ço vazhdoi Dona. Pra për pjesën qendrore janë patjetër, më patjetër, më patjetër. Patjetër, pra patjetër. Të raportimit të ecurisë së kontratave koncesionare dhe PPP. Ka një drejtori të koncesioneve dhe Po jo, jo, nuk e shef ai drejtimin, ai ishte vetëm te Plarenti. Ai ishte vetëm te Plarenti, e kupton domethënë? Po çikeni këto bombën. Ai ishte vetëm te Plarenti. E kuptoni çfarë po bëni? Zoti Opre. E kuptoni se çfarë po bëni? Pyetja tjetër që kam unë. Pyetja tjetër që kam. Kjo nuk zgjidhet me na lëra hat. Na lë punoj. Nuk e zgjidh dot ti. Na lë punoj. Po e keq përdorni më shumë. Nuk e zgjidh dot ti. Na lë keq përdorni. Ju lutem. Po ju lutem, ju lutem për gjithasën e erë, na lini të punojmë. Nëse s'doni ju të punoni, ne do punojmë. Puna e ti. Puna e ti. Ne do të vazhdojmë. Ju të vazhdojmë. Po jo pra se nuk. Dje të shqetësoj. Ajo pa pa pa. Nuk vazhdon mbledhja, nuk vazhdon mbledhja. Opozita po edhe faktor. Kjo mbledhje është nul. E ku vendit, por edhe opozita e këtij vendi. Është nul kjo mbledhje. Ngrihet pretendimi që çmimi i taksa TVSH-ja është një element i cili pa drejtim komisionin. Duhet të ishte aplikuar tek secili për koncesionin. Dhe kjo është i paligjshmërisë, i paligjshmërisë, prandaj shkon atje në spak.
ku thua që në këtë rastin e të dy koncesioneve duhet të shtatë ke Oplaren, se kjo është dëshmi në që nuk vlen fare. Keni dijenjë mbi këtë fakt sepse Ministrisë së Financave është drejtuar një drejtimin e komisionit. Shkres nga Ministria e Shëndetësisë. Harroje që ti e rëmbend dot drejtimin e komisionit 20% për TVSH-n. Kjo është një seancë e vlefshme, kjo është nul. Kjo është nul. Është trajtuar kjo është nul, edhe dëshmia e këtij zotërisë këtu është nul, sepse keni po doni të rrëmbeni drejtimin e këtij komisioni. Pra nuk kemi që në dijenjë të kësaj çështje. Faleminderit. Tani, nëse ju mund na jepni një po nuk e rrëmben dot drejtimin, më unë këtu ti vazhdon. Unë këtu ti vazhdon. E kupton do me të... Po pra... Fol pa mikrofon, mos qaj kohë. Pas ke qënë keqërë... Pas ke qënë keqërë... Jepi pa mikrofon, jepi. Po sa gjynat më që jeni. Në të rashë shisha më. Po të kejtë. Si fidis pa po iqe da i pas taj... Si fidis pa ingret... Si pas taj pra, kjo është e keqëa. Kjo është e keqëa pra. Tani, pyetja tjetër që ka të bëje me... Një element që nuk regjistrohen Oplaren, bëni seanca normale, ktheheni në lishmëri. Nuk vazhdon dot ti në palishmëri seancën, nuk e vazhdon dot. Se vazhdon dot pra. Çmimi i nuk e vazhdon dot, mos e nuk regjistrohet dot kjo. Harroje që ti e regjistron dot. Tani, është një seancë jo ligjore, është antiligjore, mos vazhdoni në palishmëri totale, mos vazhdoni. Që një autoritet kontraktor. Mos vazhdoni në palishmëri. Për të vlerësuar çmimin dhe për të vendosur mbi çmimin. Dijenin ton, një nga elementet... Kote ke Ogenti, kote mëse nuk regjistrohesh dot. Nuk regjistrohesh dot më, qa po bon, qa po bon, qa kujton se po bon, kur nuk ta japu unë fjallën, kur nuk ta jep drejtusit, qa po bon? Ogenti, qa po bën ma, o zoti opre, qa po bën, kur sa kam dhe nuk fjallën, për qa po e merë fjallën, qa po së qaron ti, ku tu nuk kosh komisionis ka nisu mbledhjen akoma. Vjen dhe arsyeton për vendimi që është marrë, për të liuar me këto i ka thirur vetë, këto i ka thirur vetë, këto i ka një struktuar, ja u ka ndhë në pytjet, kështu që kujtoj se duke thirur këto, do mbulojnë abuzimin kriminal. Kujtoj se duke thirur këto. Për të vijuar, dhe më thënë, me dhënën e këtyre shërbimeve me koncesion, ose partneritet publik-privat. Faleminderit. Unë nuk kam pytje tjera, kështu që... Bëj edhe një pytje, burë. Bërë nga këto muhabet galatës kjo të shi. Galatës. Zonja kryetare, ne kemi përfunduar me pyetjet. Kur të nisi mbledhja? Kolegë, përsa ko kryetarja e komisionit nuk do të ushtrojë dhe do të nëtonë të pengoje... Do të arëmbesh ti? Vendosim që të vjoj me dëshmitarin tjetër? Do të arëmbesh ti? Unë këtu kryetare? Unë këtu? Jo më jo. Nuk e merë do ti, mos e jetë do të voti më. Qa e është më? Mos e jetë do të voti më, nuk e jetë do ti më voti më, qa po bonë? Për situatën, po... Nuk e jetë do ti më voti më. Atër, unë këtë mbledhje e konsideroj nul. Kjo mbledhje asë nuk ka nisur, asë nuk vion. Kjo është antiligjore. Kjo mbledhje asë ka nisur. Unë këtu ti nisë mbledhjen, ti jetë në voti më. Qa është kjo? Ose që do e rëmbeni? Që do e rëmbeni juve drejtimin e këti komisionit? Që do e rëmbeshti? Që kujton se do e rëmbeshti? Po nuk e thredot më jo. Kjo është mbledhje nul. Kjo është mbledhje nul. Për aqko sa është nul. As hapet, as mbyllet. Juve vazhdoni me palishmërin tuaj. Juftoj shkoni të Sureli. Këto të shpitarët që i ke për jashtë afirit të Sureli, të oborit Sureli. Mbuloni abuzimet kriminal, mundoni ti mbuloni abuzimet kriminale, por ju nuk e rëmbeni do drejtimin e këti komisioni. Si deputet kuvëndi Shqipëris. Ti, jo, ju po bëni mbrojtësin e abuzimeve maramënce kriminale në shëndetësi. Si pas jush, patjetër.
Problemet e tua personale neve nuk t'i zgjidhim dot. Kjo mbledhje është nul. Kjo mbledhje nuk vijon dot. Meqense mbledhja është nul, Lëviz. Kjo mbledhje është nul. Lëviz. Jo, është nul. Pa është nul pra. Pse rrini nulitet? Po ke ardhur. Pse bëni bashkëpunëtor? Sepse menduam që do t'ju bënim thirrje. Menduat gabim. Që të nisej, sipas ligjit kjo mbledhje. Juve nuk uzurponi dot. Nuk uzurponi dot juve drejtimin e këtij komisioni. Keni 10 vjet që mendoni gabim. Nuk ta zgjidh dot komisioni ty, Plaren Dreca. Nuk ta zgjidh Ariana, nuk kam thirrur. S'kam thirrur. Ulo zonj. Nuk të kam thirrur dhe ti Garda, jam unë kryetare këtu. Ulo se ka thirrur komisioni. O Garda, zonj, jo prit për jashtë Ariana, se nuk kam thirrur. Komisioni mund t'ulesh. Garda, zonj, ja ka një kryetare, mos i bë presion dëshmitarit, prit për jashtë pastaj. Jo, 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 jo. Zonja kryetare. Garda, me urdhra nga kryetari jo, jo, komisionit lezo. Garda s'ka lidhje fare se Garda është për të mbrojtur personalitetin. S'ka lidhje me rendin e mbledhjes. Garda, rendin e mbledhjes e vendos komisioni. Ne morëm vendim, zotri. Jo, Ariana, prit për jashtë. Vendim ulu. Prit për jashtë, mbarojmë procedurën, pastaj futu, se jemi për procedurë. Kemi marrë vendim ulu. Jemi për procedurë. Ta mbarojmë procedurën. Ulu zonj, se kemi marrë vendim. A ka një kryetare? Ne kemi marrë vendim ulu. Jo, jo. Zonj. Ariana, mos u. Zonj, ulu kemi marrë vendim, ulu këtu nëse. Ariana, prit për mbarojmë procedurën, o zotria, do e shoqërosh i çik. Ulu zonj, o zonj. Ulu se kemi marrë vendim. Ariana, kot po ulesh, për çfarë po ulesh? Se edhe unë njih kam me njëri tjetrin, po unë nuk njoh zonj, po ulu se ka marrë vendim komisioni. Ja ka një kryetare këtu apo jo? Jo, s'ka kryetare, kryetare ka ikur në rrugë. Kryetare është në rrugë. A ka një kryetare apo do vazhdosh me nuk kryetare, se ka? Kryetare, kryetare ka dalë në rrugë, s'është në institucion. E di, jo, jo, mos më ngrini supet juve. Zonja Dyrmishi. Sepse e kemi rregullore që është kryetaria që jep urdhrat. Zonja Dyrmishi. Kryetaria seancës dhe kryetaria komisionit. Jeni bërë gjithë fal, jeni bërë. Zonja Dyrmishi. Lëre ballin tim, lutem, mos u merr me ballin tim se ti. Nëse ka njëri në këtë sallë që është për turpin e tij. Nëse ka njëri në këtë sallë që mund të merret me turpin e tij. Çfarë? Po. Po nuk flet dot për turp ti. Po fare. Nuk flet dot për turp ti. Ato që ke bërë për shëndetësinë ti zotë jesh fare. Nuk flet dot për turp e ti, se turpe ke bërë ti dhe këto tjerë. Ato që ke bërë për shëndetësinë ti, ti zotë jesh këtë komision. E pra, na tregon. Kjo mbledhje është nul. Na tregon turpi. Asnjë dëshmi, asnjë dëshmitari nuk vet është nul. Është e paligjshme. Kjo mbledhje është nul. Është nul kjo mbledhje. Jemi në situatë të kërkojmë dhe nuk mund. Asë shapur dhe nuk mund të vijoj. Nuk vijoj. Nuk vijon dot kjo mbledhje. Nuk vijon dot kjo mbledhje pra. O Ilir. Zonja Dyrmishi. Por aq kosa jam unë, jo pra jo. Të kërkojmë shumë ndjes për situatën, është situatë e pazakon, situatë... është shkaktuar nga ti. Është situatë jo normale, shqyve që abon kryetare e kështë. Po prit pra... Në të kërkojmë shumë dje, se nuk është situatë që është në derën e kulondit. Nuk vion, së vëzion do të dëshmin kështu ti. Problemet e opozitës, nuk e vion e kanë do qurë, i kanë quar deputetët në këtë pikë. Problemet i ka majoranca, nuk i ka opozita. Problemet më dhaja keni që doni të vijoni me këtë lloj komisionet. Keni probleme shumë të mdhaja. Është tur për çdo pushtet që të sillet një antar një pushteti kështu, edhe më vjen shumë keq se sepse kam qenë edhe në pushtete të tjera. Kjo është e paimagjinueshme në pushtete të tjera. Kjo që ndodh këtu në pushtetin ekzekutiv dhe në pushtetin gjyqësor. Është pa imagjinueshme të mblidheni si kaçak, të mblidheni fshetas. Të lini kryetaren te dera. Por, është turp, ajo është turpshme. Ajo është turpshme. Por shkak se kryetaria Plarenti, e komisionit, Plarenti mendon që duke drejtuar këtë komision do mbuloj problemet e veta personale. Kujtoj se do e falin ato miqtë të tjerë të tij. Që mos i nënshtrohemi këtij vullneti antiligjor dhe antikushtetues dhe të vijojmë mbledhjen edhe në këto kushte. Kështu që e nderuar, unë jam detyruar të lexoj formulën tuaj të betimit. Po e cila mbas së cilës ju keni detyrimin thoni betohem. Po çka gjozësh jeni më? Do lexoj formulën. Dhe deklarata e betimit bazuar në nenin 360. Kjo është mbledhje nul, kjo nuk. Kjo është e paligjshme, kjo është mbledhje e paligjshme, është nul kjo mbledhje. Të gjithë kjo mbledhje nuk mund të vijohet, është nul. Vetëm asgjë që nuk është vërtet. Betohem. Para kujt u betove, se para ligjit nuk betohesh dot. Para komisionit. Para kujt u betove, se ky nuk është komision. Ti para ligjit nuk je betuar. Ti je betuar para Plaren Drecës, se kjo është mbledhje e paligjshme. Qofse do të betohesh para Plaren Drecës,
Veto para plan drejtë se edhe vërteta shkon atje ku duhet. Keni të drejtë tjetër që referuar ligjit. Jo, para plan drejtë se ai juve po i shërbeni këtij më. Ju po i shërbeni egos së këtij. Ju të gjithë po i shërbeni egos së këtij. Besoj që e mendon, besoj që gjithë po i shërbeni egos së këtij. Kështu që e kuptoni se çfarë po bëni? Edhe Ariana është betuar para Plarendit se para ligjit duhet betohet dot në këto kushte ti. Ka një kryetare komisioni, ka një komision i cili duhet vijojë në kushte normale. Jo në këto kushte, jo në këto kushte anormale. Një individ sepse duan të shehin krimin dhe korrupsionin. Ne duhet të juar që tregojmë se komisioni vijon pavarësisht vullnetit partiak dhe vullnetit një individi. Prandaj jemi detyruar këto kushte që janë fare normale, po në këto kushte ne jemi detyruar të bëjmë transmetimin live, ndërsa këtu transmetimi live drejt, për këto karagjoznë të shqiptare keni të drejtë të bëni deklaratë të kontekstualizuar për çështjen e këtyre. Çështja për cilën ju kemi thirrur është objekti i hetimit për cilën ju kemi thirrur janë dy kontrata koncesionare që mirë njohura, tash të quhetura kontrata e sterilizimit dhe kontrata e check-up-it. Nëse ju mendoni dhe keni e vlerësoni që do bëni një deklaratë të kontekstualizuar për këtë çështje, mund ta bëni paraprakisht. Në të kundër do prisni pyetjet e dëshmitarëve, më falni, të anëtarëve të komisionit. Kjo mbledhje është nul. Kjo mbledhje është nul. Mendoni se duhet të bëni një deklaratë të bësh Ariana Dyrmishi, ty nuk të vlen asnjë lloj deklarate që ti do të bësh këtu. Nuk kam ndonjë deklaratë për të bërë. Keni thjesht të drejtë, nuk e keni detyrim. Okay. Faleminderit. Ndërkohë që po ashtu bazuar në ligjin për komisionin timor, pra ligjin 8891, keni drejtë që shfrytëzoni mbrojtjen e një avokati apo mbrojtjen e një përfaqësuesi ligjor në këtë komision nëse ju e vlerësoni të nevojshëm. Jo, nuk kam nevojë. Faleminderit. Po nuk e lexon dot ti, mos e lexon dot ti deklaratën, më çfarë po bën më? Jo, lexova. Çfarë po bën më? Po si e lexon ti deklaratën më? Çfarë po bën më? Atëherë. E kuptoni? Ju lutem, unë kam disa pyetje. Çfarë po bën ti më? Po çfarë pyetjesh po bën më? Po si e lexon ti betimin? Po si e lexon ti më se e lexon kryetare? Çfarë po bën ti? Janë miratuar dy kontratë të koncesionarit. Çfarë detyre keni ushtruar? Asgjë nuk vlen këtu. Sepse nuk e uzurpon dot ti komisionin. Nuk e drejton dot ti komisionin. Nuk. Po. Formulën e betimit, e kupton domethënë çfarë rregulla është që në momentin që dy draft kontrate koncesionare kanë ardhur për mendimin e Ministrisë së Financës, unë kam mbajtur pozicionin drejtori drejtorisë së politikave dhe marrëdhënieve fiskale. Në bazë rregullore së ministrisë, unë kam mbuluar politikat tatimore, pra kryesisht legislacionin tatimor dhe doganor, politikat fiskale në të dyja fushat, zbatueshmërinë e legislacionit tatimor dhe doganor, sikurse kam qenë pjesë në bazë rregullores për hartimin e paketave dhe monitorimin e efektit të tyre në të ardhat e buxhetit të shtetit. Ni keni ushtruar të detyrë. Ariana, mund të më tregosh sepse çka kërkuan? A mund të më tregosh pse çka kërkuan nga detyra në Ministrinë e Financave? Tregoj si këtyre kolegëve. Kryetare, kështu që të lutem përqendrohu ke pyetjet tona, mos mos u nënshtro provokimeve. Pse të shkarkuan Ariana? A tregoj çik Plarentit? Pyetja. Pse s'të mbajtën pse jo, tregoj pak. Tregoj pak, për çfarë të shruan presion ty këto? Tregoj pak. Që nuk pranohet firmosje, tregojnë qik. Koncesione. Mos u keq për to, po tregoj pak se pse të larguan nga drejtoresh. Duhet ishte aplikuar dhe TVSH-ja, pra tatimi i vlerën e shtuar. Kjo është një çështje që e ka ngritur dhe KLSH-ja, e ka ngritur dhe faktor opozitar, të cilët mendojnë që TVSH-ja duhet ishte aplikuar në këtë rast. Në DNA-n tonë dhe në provat që janë administruar në këtë komision, na ka rezultuar që drejtoria e përgjithshme tatimeve ka kthyer një përgjigje mbi këtë çështje. Ju keni dhënë një mbi këtë çështje dhe çfarë gjykoni dhe mendoni se duhet të kishte ndodhur në këtë rast? Kote ke Ariana, kote ke, çdo dëshmie jotja nuk regjistrohet sepse nuk ta kam dhënë unë fjalën. Nuk e kam drejtuar unë, ti ke edhe formulën e betimit e ke bërë krejt gabimi, e betuar para Plaren Drecës, nuk e betuar para komisionit dhe para ligjit. Kështu që asgjë që ti thua nuk regjistrohet, asgjë që ti thua nuk konsiderohet, që kote ke, nuk e kuptoj sepse po e vion.
Pra, ne jemi shprehur brenda përputhshmërisë së fushës përgjegjësisë që mbulonte drejtoria dhe jemi shprehur që nuk ka pasur implikime fiskale. Pra, draft kontratat e sjella nuk kanë pasur mos përputhshmëri me legjislacionin fiskal të fushës. Ndërkohë, si çdo tatim pagues tjetër, zbaton detyrimet fiskale, tatim fitimit, të VSH-s, akcizave dhe të tjerë në bazë të legjislacioneve respektive. Pra, un kam dhënë mendim pra të draft kontrat mbi mënyrën se është hartuar për përputhshmërinë me legjislacionin. Ndërsa, si zbatohet legislacioni nga një tatim pagus i ligjit të TVSH-s ose i ligjeve të tjera fiskale, në bazë dhe të vendimit të gjykatës kushtetuese, këtë interpretime jep autoriteti zbatus që në të rasin konkret, përsa dhe ju thoni, është prerur drejtoria e përgjithshme tatimeve. Faleminderit. Pyetja tjetër vijuese është, nëse na bëni dot ditur, kush është organi kompetent që vlerëson. Ja, dhe këtë e pam. Vlerëson. Dhe këtë e pam. Vendon që të rrëmbehet komisioni e një takse, edhe këtë e pam. Një tatimi apo një tarife. Sa të rojmë do të mësojmë. Në Republikën e Shqipërisë. Me plaren drejtësin gjithçka mund të ndodhe. Tiet kryetari komisionit dhe të rrëmbehet kështu drejtimi i komisionit vetëm këtu mund të ndodhe. Është deleguar nëpërmjet ligjit tek organe të tjera. Kush është organi? Seans, nuk vlen këto dëshmi. Që bën interpretimin e aplikimit ose jo të një tarife, takse apo tatimi. Po që është legjislacion, është institucioni zbatues. Do të thënë legjislacioni zbatues i fushës. Për shembull, për ligjet në fushën e TVSH-s, tatimit fitimit, taksave të tjera, është administrata tatimore, për kodin doganor, taksa doganore, detyrimet në import, është administrata doganore. Ma dje ka dhe një dispozit të vendimit të gjykatës kushtetuese që institucionis batus ka edhe interpretimin e aktit për një çështje caktuar që ka një tatim pagus. Zonja Dyrmishja, mundet më thuaj pse të shkarkuan, ma sjaro pak pse të shkarkuan. Pyetja tjetër që vion... Jo, ma sjaro pak, sjaroja në qike dhe këture, pse të ka shkarkuar ty nga drejtoresh? Vion më te... Pse të shkarkoj ministrit, sjaroja në qike këtyra? Sjaroja që ti e munduar që ta ruash ligjshmërinë. Si dhe mos u keq përdor këtu, zonja Dyrmishja, a mundet që ti sjarosh pak? A mund na thoni? Sepse do hoqën nga drejtoresh. Sjaroja pak pra, se nuk e rregullon dot biografin duke ardhur këtu e duke dëshmuar para plaren drejtës. Sepse nuk po dëshmon para komisionit. Nuk po dëshmon para komisionit, sepse këtu mungon. Mungojnë deputetët e opozitës dhe ka një kryetar që drejton. Nuk e merr dot drejtimin. Nuk e merr dot drejtimin në kryetari, po i përgjigjesh vetëm një personi. Në ligjin për koncesionet që thotë që Ministria e Financave përveç se bën një kontroll paraprak para se sa miratohet kontrata, pra lidhet kontrata, pas studim fizibilitet, ka dhe një parashikim që Ministria e Financave vlerëson periodikisht ecurinë e koncesioneve dhe ekonomicitetin e tyre. Nëse keni dije një dhe informacion, si ka vijuar kontratë koncesionare, janë përputhje me standardet ligjore që Ministria e Financave verifikon apo jo? Atëherë, lidhur me këtë pyetje, kjo nuk është në fushën e përgjegjësisë së drejtorisë që unë kam mbuluar, lidhur me monitorimin e kontratave koncesionare. Edhe në kohën kur na ka ardhur për mendim, na ka ardhur për të shprehur në kuadrin e fushës time të përgjegjësisë. Pra nuk ka qenë pjesë e punës tonë të drejtorisë time. Nëse mundeni, nëse vlerësoni dhe nëse jo, jo, mundeni. Nëse mundeni, na sjaroni prapë se të kanë shkarkuar. Ma na e tregoni pak, pse të hoqën. Që një autoritet kontraktor. Na sjaro pak, zonja Dyrmishja, mund na sjarosh pak se pse ty të hoqën, pse të shkarkoj ministri, sjaroj në qikë pra. Do bëj. Sjaroj e pak. Ato sjaroj, mos na sjaro këtu për gjëra që ti si ke pasur ndor fare. Kontraktuale që do ndërtojmë pas. Se po mundojnë që si vlerëson, si vlerëson çmimin, sepse ka pretendime për të ka pretendime që po shohim kontratën koncesionare ka që ti nuk pranove të hidhje firmën në njëri prej aferave që kanë pasur këta kontraktorë. Duhet shfrytëzohet. Mos u bëj pal. Për përcaktuar çmimin. Mos u bëj pal me ata që mbrojnë korrupsionin dhe abuzimin. Mos u bëj pal pra. Tregoi pak se pse të kanë shkarkuar. Tregoi pak se çfarë nuk pranove të firmosje. Tregoja pak që çfarë nuk pranove të firmosje që të hoqën nga drejtoresë tani si të thrasi këtu për të shmuar si ish drejtoresë. E kuptoni se çfarë po bëjnë? Me inflacionin fiskal. Domethënë nuk ka qenë, nuk kam informacion ose nuk kam qenë e përfshir ose nuk ka qenë pjesë e drejtorisë time të lidhem me këtë etapë të çështje të pyetjes suaj. Vijoni ti në Ministrinë e Financave? Po. Çfarë pozicioni keni aktualisht? Aktualisht jam drejtore analizave, statistikës dhe parashikimeve fiskale. Po pra, po të hoqën nga drejtoreshë buxhetit. Po tregoja pra pak sepse. Unë nuk kam pyetje. Tregoja pak se të hoqën nga drejtoreshë buxhetit. Tregoja pak çfarë nuk pranove që të firmosje.
Po pra, kam un pyetje pra, ma trego pak se pse të shkarkuan. Tregoje pak se për çfarë të shkarkuan. Jo, jo, tregoje se është tamam objekti, është tamam objekti i veprimtarisë. Tregoja pak se pse ish ministri i financave e shkarkoi. Tregoja pak se çfarë afere i kërkuan që të firmoste. Që e largua, tregoja pak pra, se për këto e keni thirrur. Për këtë e keni thirrur. Tregoja pak pra. Jeni përmendur në shkresën që marr datën 29/12/2014, është një memo që ju keni përgatitur, e cituat shkurtimisht. Jo, jo, po që e kanë rrëmbyer këto më. E kanë rrëmbyer këto tani drejtimin, e kupton nuk kanë. Dërgim mendimi e përmendur për në të cilën ju shprehni për vijimin e këtij procesi, sigurisht për fushën që ju mbuloni. Pra në përgjigjet memos tuaj lidhur me projektin. Po jo, më sqaroj një herë këtë pyetje që bëra ose jam unë kryetare. Zonja Durmishi, jam unë kryetare. Atëherë a mundet të sqarosh këto anëtarët e nderuar të komisionit pa vërejtje, pasi projekti nuk paraqet ndikimin fiskal. Se për çfarë ty të hoqën nga drejtoresha e buxhetit? A mundeni me fjalë pak më thjeshtë? A mundet të sqarosh pak lutem njerëzve që e ndjekin këtë komision, çfarë do të thotë pa vërejtje? A ka mundsi zonja Durmishi para se të kalosh te kjo pyetja e Donës, a mundet të sqarosh pak? Sqaroje pak pra, çfarë nuk pranove çirmosi e ti që ish ministri i financave të largoj nga drejtoresh? Cila ishte afera që ty të kërkuan? Që të firmosje që nuk pranove atëherë? Do shmoja pak pra se këtu për këtë korrupsion kemi ardhur këtu. Që ti dikur nuk pranove që ta firmosje, po paske ardhur këtu tani që ti përgjigjesh pyetjeve që të bëjnë këto. Kur unë them shprehim pavërejtjes, nuk kanë ligjime fiskale, pra nuk ka derogim skem tjetër të veçantë, trajtim të veçantë tarifor nga ai që është nga kuadri ligjor. Pra implikimet fiskale nuk kanë të bëjnë me rrisjet fiskale siç janë në ligjin e buxhetit e të tjerat, por kanë të bëjnë thjesht me fushën tatimore që s'ka një incentiv ose një regjim të veçantë tatimor apo doganor në atë fushë. Prandaj ne jemi, domethënë ka qenë standarde pothuajse përgjigjet në këtë drejtim. Zonja Durmishi, unë ju kërkova ta thjeshtonit gjuhën, por e kuptoj që për shkak të eksperiencës. Jo, jo, zonja Durmishi duhet të tregoj, zonja Durmishi të tregoj pse e kanë shkarkuar. Pa treguar atë nuk mundet ajo të vijojë të përgjigjet pyetjeve tuaja. Që ky proces deri në momentin që ju keni hartuar memon, sepse lidhet me këtë procesin që mbuloni, ta dëshmoj këtë dhe pastaj vijoj të pyetjet e juaja. Ta dëshmoj me legislacionin e Republikës së Shqipërisë në fuqi? Jo, po pra. Unë shprehem vetëm në lidhje me legislacionin tatimor dhe doganor. Kur nuk ka implikime legislacionin tatimor dhe doganor, ky referohemi, jo me ligjet e tjera. Pra, brenda fushës time të përgjegjësisë, pra ato ligje them që nuk kam kontestime për këtë fushë. Që do të thotë, është në përputhje me ligjet po, në fushën nuk ka trajtime, nuk ka implikime, nuk ka implikime, pra nuk ka trajtime të veçanta pra, në këtë fushë. Pra, është e ligjshme për fushën? Nuk ka implikime në këtë fushë. Faleminderit. Po pra, a mund t'i përgjigjesh pyetjes sime pse të kanë jo, shkarkuar? Nuk mund t'i përgjigjesh pyetjes. Jo, ti përgjigjesh mos e nuk e merr dot ti më. O, kjo është provokimi ulët në dëshmitares, kemi thirrë dëshmitare për të përgjigjur. Përgjigjuj çik pyetjes. E kemi thirrur për dëshmitare. Përgjigjuj pa pyetje pse jo, të kanë hequr zonja Durmishi, pse të shkarkuan zonja Durmishi? Keni pyetje tjera? Se nuk i për këtu s'ke ardhur për person, ke ardhur për komisionin. Përgjigjuj pak. Për çfarë? Faleminderit që erdhe, ndjes shumë për situatën, por s'kemi ç'bëjm. Kështu e kemi opozitën. Ndërkohë nuk dëshmitarja tjetër, kjo mbledhje konsiderohet nul, kjo mbledhje konsiderohet e mbyllur. Kjo mbledhje konsiderohet e mbyllur, juve bëni procedurat e tjera për të dëshmitarja thiru... nuk ka ardhur. Unë mendoj që ta ndërpresim për moment, presim jo se thot kryetare, po se thot ligji. Tani po dëgjoni kryetare, no? Se thot ligji. Kjo mbledhje është e mbyllur. Kjo s'ka nisur fare mbledhja. Është apo s'është? Dëshmitare. S'është. S'është. Një sekondë do i lirë se s'kemi mbyllur. Fiki çik mikrofonin. Fiki çik. Dali kam. Po jo mos kalojmë ndonjë. A ka ardhë dhe s'ka ardhë? S'ka ardhë. Deri në orarin tjetër, dëshmitari tjetër? Kush është dakord? Gjithë dakord, kundër s'ka, abstenim s'ka, faleminderit. E ndërpresim i qikë.
sa të